Mirëmbrëma nderuar televizionistë, ju flas nga studio e emisionit Opinioni, një debat të fokusuar tek një problematikë mjaft e ndeshme, një problematikë që duket sikur i takon një qyteti, në vërtet kryeqyteti të vendit, por që në një mënyrë apo një tjetër ka johon në të gjithë Shqipërinë për arsye se pothuajse 1/3 e popullatës së vendit është koncentruar sot në Tiranë dhe në hapësirat rreth rrotull saj. Emisioni sotëm është një lloj reflektimi mbi mënyrën se si Tirana është transformuar në këto 100 vite të fundit, por kryesisht se sa ka arritur ajo të përballojë ose sa ka arritur ajo të përshtatet me ndryshimet shoqërore dhe sociale të pas vitit 1990. Pra është një emision i cili shtrihet në kohë, fokusohet më shumë në 20 vitet e fundit dhe që ka lidhje me atë që mund të konsiderohet administrimi ose zhvillimi i përgjithshëm i Tiranës, sikurse thash një zhvillim përshtatur zhvillimeve shumë të ndryshimeve shumë të shpejta shoqërore, ekonomike, politike që në një farë mënyrë kanë lënë gjurmën e tyre dhe në Tiranë. Vërtet si është transformuar Tirana që prej vitit largët 1920, mas në ekranin tjetër keni ndërkohë një slideshow me disa prej fotove të transformimit të qyteti. E ndërtuar në vitin 1614, ose të paktën legjenda këtë thotë, nga Suleiman Pasha Bargjini, një prej komandantëve të ushtrisë otomane që ishte kthyer në vendlindjen e tij nga Mulleti, Tirana ka marrë emrin, ka disa legjenda edhe për emrin e saj, një ajo më e përdorshmja që një farmase ka dominuar tekstet mësimore lidhet me bashkëbisedimin e Suleiman Pasha Bargjinit me një grua e cila ishte duke tjerë lesh. Pyetja e tij çfarë po bën ajo për një tjerë an, tjerë lesh dhe ai e mori, ai mfal, e pyeti se si quhet ky vend, ai tha Tiranë, kujtoi se pyeti ç'po bën dhe i mbeti emri Tiranë. Vërtet mbas shpalljes kryeqytet në vitin 1920, kur qeveria e vendosur nga Kongresi i Lushnjës ose e dalë nga Kongresi i Lushnjës, erdhin Tiranë në rrugën drejt Durrësit, sepse kryeqyteti ishte Durrësi dhe nuk pati mundësi më të vendosej në Durrës, atëherë Tirana mbeti kryeqytet fillimisht i përkohshëm dhe më pas kryeqyteti i Shqipërisë. Në vitin 1900, në fund viteve 1920, por për këtë ekspertët ju nuk kam mund të flasin më mirë, Ahmet Zogu, sapo kurorëzuar mbret, ndërmori një plan të parë urbanistik i cili synoi të fuste disa akse të reja moderne të qytetit Tiranës, më pas italianët që janë ata kryesorët që ndërtuan një strukturë moderne urbanistike të Tiranës. Në vitet e komunizmit duket se ndërtimet që janë më të vogla dhe ato ndoqën një farmase planin fillestar italian, ndërkohë pas vitit 1990 zhvillimi i Tiranës erdhi në ritme kaotike e dominuar nga kioskat në 10 vjeçarin e parë 1990 deri në vitin 2000, më pas Tirana filloi të merrte një fizionomi tjetër. Por kjo fizionomi a është ajo e duhur, sa reflekton Tirana zhvillimin më të mirë urbanistik të vendit. Për diskutuar mbi këtë çështje un kam ftuar 6 persona, duke nisur nga zoti Edi Shalci, ish në kryetari i Bashkisë Tiranës dhe deputet. Më mbrojmë se keni ardhur. Për të vazhduar me zotin Flamur Kuçi, urbanist, njëkohësisht një prej këshilltarëve të kryeministrit për çështjet urbane. Më mbrojmë se keni ardhur zoti Kuçi. Me zotin Fatos Lubonja, komentator i njohur i pranishëm këtë studio. Më mbrojmë se keni ardhur zoti Lubonja. Zotin Artan Lamej, një koleksionist ish në kryetari i Bashkisë Tiranës, ish zëvendës ministër i punëve publike, Rregullimit territorit. Rregullimit territorit ka qenë atë. Dhe i rregullimit territorit atë kohë se tani ngatrohen tani bëhet punë publike. Njëkohësisht një njohës i qytetit, më mbrojmë se keni ardhur zoti Lamej. Megjithatë në vend të ishte vetë. Edhe do bëhet për ishet. Natyrisht, jo, natyrisht që kur e di atëherë e prisje. I dhe në vend të tërë ishve, mua do mjafton dhe thjesht, sot janë thjesht si qytetari Tiranës. Qytetari Tiranës, po jeshtë dhe qytetare ka shansin, zoti Lame, tullet ajo është zgjidhja jote, ka gjithmonë një shqetësim, me këtë status. Shqetësim, atëre, qytetar me shqetësim qytetar, ta quaj. Natyrisht. Zoti Artan Shkreli, arkitekt, më mbrojmë se keni ardhur. Mbrojmë. Zoti Arben Biçoku, po ashtu arkitekt, një njerëz i cili në mungesë të kryetarit të bashkisë drejton edhe mbledh, është votuar për drejtuar dhe mbledhjet e KRT-s Tiranës. Më mbrojmë se keni ardhur. Zoti Biçoku. Përpara sa të filloj më një herë me atë që konsiderohet pra zhvillimi urban i qytetit, le të ndiejmë një material të shkurtër filmik, është një kronikë e vitit 1940 në të cilën rrëfehen ndryshimet ato më kryesore që Tirana pati, pra aksi qendror i Tiranës, i bërë i ndërmarr nga italianët, është një kronikë që i takon vizitës Viktor Emanuelit III në Tiranë në maj të vitit 1940, në të cilën dallohen dhe investimet kryesore që po bëheshin atë kohë qytet. E pra dalloheshin në këtë kronikë transformimi, po i themi atij që quhet sot bulevardi Dëshmorët e Kombit ose bulevardi qendror i Tiranës. Zoti Lame, meqense ju keni një lidhje më të fortë me historinë. Ky takon vitin 1940. Kur filloi të transformohej aksi qendror i Tiranës? Të merrte formë, falë, të transformohej. Ndërkohë regjia vendosni në tre ekrane tre prej fotove që kanë përzgjedhur për të komentuar. Foto të Tiranës para vitit 90, po. Transformimi, kjo është pjesa të themi kur transformimi kishë marrë udhë, pjesa që pamë neve këtu. Do të thënë, vizita e Viktor Emanuelit në Tiranë që është e maj të 21-shit,
ai erdhi në fakt jo për të parë Tiranën, erdhi me rastin e mbarimit luftës italo-greke. Dysenjishin, po, maj dysenjishit. Lufta ka mbaruar në prill dysenjishit, lufta italo-greke, në maj bën vizitën, bën në jug vizitën e bën veri në shumë vende. Dhe tashmë Tirana kishë marë formë. Fjetin në Tiran ishte gjë rrallë që, sepse mos harojmë që Viktor Emanueli ishte një nga krerët e një prej superfuqive të kohës. Dhe fjetin disa ditë dhe Tiran. Qyteti tashmë kishte marë ai formatimi stil impero, kishte marë, ishte formëzuar. Pas kësaj periude, madje fillon dhe dekadenca. Dekadenca në kuptimin që për shkak të mungesës fondeve, për shkak të fillimit të luftës botërore, punimet publike u ndërpren. Një pjesë e punimeve u ndërpren. Ai që ishte më i rëndësishmi që u ndërpre, është punimet e pallatit të Gioventus Litorios, që ishte që më vonë do vazhdoi pas luftës nga sovjetikët për të bërë pallatin e këtë komitetin qendror. Po. Por që u bë totalisht në stil tjetër. Do italianët e lanë në nivelin e katit përdhes dhe u vazhduan model sovjetik, mund ta djesh në Minsk. Po që megjithatë ka ai në atë xhevairin e madh të xhevairëve të bulevardit, ai ka vendin e vet si opinion. Lubonja është kundra, më duket. Jo, nuk janë kundra, po të saktësoj ca gjëra që nuk është se e njoh aq mirë, po disa gjëra dhe kemi lexuar dhe më interesuar. Unë kam bërë një shkrim gjatë dikur Tirana, qyteti qytetarëve dhe kryeqyteti i pushtetarëve, domthonë. Që e ndan pak a shumë historinë e Tiranës në dy pjesë. Historinë e Tiranës kur ishte qytet, po themi qytetar, pra si ishte bërë kryeqytet, që është pak a shumë Tirana në atë kohë atje. Që është pak a shumë, që është Tirana e vjetër, që quhet. Ai është një foto vitit 1936. Që është Tirana në krahun lindor të bulevardit, në krahun në lindje të bulevardit dëshmorët e kombit. Themi nga Pallati i Kulturës në drejtim të Tajtit. Ku ka qenë pazari i vjetër, ku kanë qenë xhamia Sulejmanit dhe tjera tjera, shkolla kuqe, gjitha kjo është Tirana. Dhe Tirana, domethënë kryeqyteti i pushtetarëve, ku në mënyrë, në një farë mënyrë, duke u bërë kryeqytet, pushtetarët e kohës tentojnë të vendosin vulën e tyre për mirë dhe për keq. Domethënë është vula e parë vjen, domethënë është periudha e Zogut, që e lidhur bashkë me italianët, ku në një farë mënyrë gjëja më simbolike fakt duhet kjo që Zogu i nisi projektet dhe italianët i përfunduan, po tash dizajnimi i qytetit që marrën. Nuk është e gjithë periudha një lloj, se për shembull mesa diun të paktën projekti ministrit, kompleksi ministrive, është me një stil eklektik që nuk është stil fashist. Ndërsa bulevardi që treguat ju, është stil fashist të tipik që të tenton të tregon dhe spatë në liktorit parë nga lartë, pa është një periudhë. Fashistët po ashtu kishin një projekt të gjatë, sepse mendoj që Shqipëria do ishte pjesë e perandorisë, për ta transformuar komplet Tiranën dhe Tiranën e vjetër, për ta shkatruar, për të bërë gjeometrinë fashiste pak a shumë, ka projektet, ekzistojnë, domethënë projektet e bëra në atë kohë, unë i kam parë disa prej tyre, por që nuk u realizua për fat mirë, do thoja unë, ndonëse edhe për fat keq, duke parë se çfarë ndodhi më mbrapa. Them për fat mirë, sepse unë kam qenë dhe mbetem i tezës që historia e Tiranës duhet ishte ruajtur, historia e Tiranës orientale, e Tiranës qytetarëve, me pazarin, me gjithë lagjet, do të ishte bërë një deri në 90-të shpëtoi diçka. Nga ana tjetër do ishte bërë Tirana fashiste që ndoshta do ishte më mirë se sa Tirana që kemi sot, që sa Tirana komuniste që u bë gjatë viteve 90 dhe se sa Tirana që kemi sot mbas viteve 90 e këtej që është një masakër totale, por për cilën mund të flasim më gjatë. Domthonë si hyrje un kaq desha të them se. Po. Zoti Shkreli. Cilat janë etapat e transformimit më thelbësor të Tiranës? Sepse ka disa etapa. Po transformimi i Tiranës në fakt fillon me shpallin kryeqytet të vendit. Është kjo foto këtu në qendër kur shpallur kryeqytet pak a shumë. Eksakt. Këto janë pak më vonë. Se janë më vonë. Tirana orientale, kjo këtej. Doja të bëja një saksim, dy saksime. Kjo është Tiranë para ndërtimit të sheshit, që është sheshi këtu, që duket më i bukur se sheshi sot në fakt. Atëre, për të vazhdu me pyrin tuaj, Tirana fillon dhe ndryshon faqen në moment që shpallet kërë i qytet. Do më në gjithë qytetet në atë periud ndryshojnë faqen të tyre. Tirana pati i shëndrim më të shpejt si kërë i qytet, një shëndrim i cili vazhdo në akoma sot e kësaj dite.
Indro Montanelli ka thënë një shprehje monumentale për mua që Tirana është një qytet tipik modern. Në kuptimin që Tirana është një qytet i cili nuk pranon. Çfarë do të thënë tipik modern? Qytet i cili ka lindur i ri, është qytet shumë i vonë dhe është një qytet i cili rishpik vetveten. Dhe këtë fjalë përdor i reinventa sistemi. I vonë krahasuar me qytetet italiane. Krahasuar me paradigmën e qytetit, jo me qytetin italian. Domthonë përgjithësi si qytet. Është një qytet i cili nuk ka pika forta referimi, gjë që vonë re italianët. Shqiptarët kanë një nostalgji, të themi, legjendare për pazarin e Tiranës, i cili nuk ka ekzistuar asnjëherë në kuptimin e një begjisteni klasik, sepse pazari i Tiranës, ai me vlerat mëdha, që ishin ngjashme pazaret orientale, është prisur në fund të 800-s. Ai që ne trashëgojmë si pazari i vjetër, po themi, është një pazar i ri i Tiranës, dhe pazari i ri që quajmë ne sot është një pazar akoma më i ri, që bën kontu nga italianët, sipas standardeve moderne. Domethënë, ashtu quajturi pazari i vjetër i Tiranës, janë edhe fotografitë për kace, është absolutisht i dekualifikuar, është një moment të një rënimi total të Shqipërisë në përgjithësi, në momentet e rënies perandorisë osmane, me materiale skadente, të cilët italianët pasi e kanë studiuar dhe ka disa relacione të bëra fillimisht nga Brazili, më vonë dhe nga Bozio, arritën përfundimin që nuk rekuperohet. Domethënë nyt e ka. Ndërkohë që ata rekuperojnë në projekte pazaret e Beratit, ato të Shkodrës pose po dhe në Elbasan, rekuperojnë dy pazare në Elbasan. Pra ishin shumë koshient se çfarë duhet të rekuperonin, çfarë duhet të ruanin paprekur. Ajo që thot Fatosi është e vërtet, ata vendosin mos e prekin pjesën lindore të qytetit, duke lënë si një qytet vernakular me ato rrugicat qore etj etj, të papërshtatshëm për jetën moderne, por nga ana tjetër nuk ishin të përgatitur për të bërë ndërhyrje që duhet ta transformonin, duhet ta shkatronin. Kështu që vendosën të krijojnë një Tiranë të re. Pra nga vjen edhe termi Tirana e re. Pra është një term i cili lind që nuk preku, nuk shëmbi Tiranën tipike, por u zhvendos në një zhvendos një hapësirë tjetër që është hapësira në perëndim, po themi edhe pak në jug, jug perëndim qytetit dhe krijojnë edhe një bulevard i cili shërben. Ju lutem mindroni pak dy me projektet italiane, ato që janë skica, po. Krijojnë edhe një bulevard i cili do të shërbente si një çernier midis dy qyteteve, pra qytetit vjetër dhe qytetit të ri. Ky bulevard kur u bë, ashtu sikur se bëhen gjërat në fakt në vendet që planifikojnë. Ajo përpara. Po, pak më përpara. Përpara, përpara. Jo këtu se hym sherr me Lubonjën. Përpara. Përpara. Këtu. Kjo. Kjo është fotoja pak a shumë kur u bë dizajnimi italian. Shikoni, shikoni shumë mirë, kjo është gati fotografi pamje zogu quhet kjo në gjuhën e teknikëve. Pra kjo pamje zogu tregon shumë mirë se çfarë ndodh në periferinë e Tiranës ku nuk ka zhvillime. Dhe fotoja tjetër e ngjashme me këtë në po kemi vetëm kodrat e zhveshura të Shëmprokopit që quhen në sot. Po foto tjetër, tjetër, dizajni tjetër. Skica tjetër, po. E gjithë Shqipëria bregdetare ka qenë absolutisht e zhveshur në periudhën e, po themi, të viteve 20. Ky është kjo, ky është e qendra. Kjo është po, aty është Pallati i Kulturës ku është sot godina qendrore. Domethënë edhe Pallati i Kulturës imiton është xhamia Sahati dhe një depo. Ky është plani fashist. Ky është projekti fashist. Projekti fashist është një term shumë ideologjik që sot është gabim pa përdorur. Italianëve italian sepse për motivin e vetë fashiste është. Nuk ka arkitekturë fashiste, është një term i përdorur nga komunistët italian në vitet 60 dhe 70, të cilët e ikonizuan me shumë forcë, i parësisht që e majtë italiane ka qenë shumë e fuqishme, sot nuk përdoret sepse teknikisht është termi i gabuar. Ai term quhet racionalizëm monumental, domethënë sepse janë racionalistë, italianët i shpëtuan darës regjimit, ndryshe nga arkitektët gjermanë. Arkitektët gjermanë ranë në një medievalizëm historik, domethënë Hitleri nuk lejoi asgjë të arkitekturës moderne, kurse italianët kanë një moderni e cila sot po imitohet në shumë qytete të botës. Domethënë edhe Bozio vet konsiderohet jashtëzakonisht elegant dhe shumë etapa shumë tjetër mbas asaj italiane? Mbas asaj italiane, mbas Zogut, pra ishte etapa italiane, plani i 41-shit i Gerardo Bozios, i cili vdes vitin që miratohet plani rregullues i Tiranës, ishte një kolos, po themi, i arkitekturës, sot por i vlerësohet edhe në Itali, janë me 10 disertacione që bëjnë italianë, që s'ka lidhje me pjesën shqiptare, ka projektuar disa qytete edhe në Afrikën, po themi, Afrikën Tripoli, italiane. Tripoli dhe Eritrea. Eksakt. Përveç që kishte disa aftësi të jashtëzakonshme dhe si designer, ishte njeriu që projektonte nga një qytet deri ke dorezat e dyerve të pallatit brigadave, pra ishte arkitekt i kompletuar, arkitekt integral që quhet. Po. Kjo ishte faza, po themi, e dytë e shndrimit dhe e madhe, e cila ndodhi para luftës, domethënë. Pastaj kemi planin 57-s, i cili është një plan që bëhet në periudhën e komunizmit në Shqipëri, një plan që gjithsesi në vjet përgjithshëm respekton planin italian, pavarësisht dhe unë nuk do hyj këtu në analiza të forta teknike, që në disa nga gjërat e prek të plan. Po. Pra, komunistët përmbyllin Unazën e Tiranës, ajo që sot quhet Unaza normale. Sipas projektit italian, fakt. Sipas projektit italian, respektojnë akset e bulevardit, përfundojnë edhe pallatet e reja që bëhen ajo që quhet sot zogu i parë, respekton planin italian, qoftë në lartësira, qoftë edhe në vizën e ndërtimit, që më vonë u shkelën shumë rënd këto parametra,
dhe gjithashtu ruajton plan italian përsa I përket zhvillimeve të zonës që juhet bloku sot. Po. Në më thënë, ajo ngeli me një sistem ortogonal, kuadratik të rrugve paralele dhe atyre pingule, me vila themi të rrethuar nga kopshe. Kjo, kurse zonat e tjera që ishin zonat e punëtorve, kuartieri dei lavoratori që quhet edhe në planin në rregulloren italiane të urbanistikës, u bën realisht kuartieret popullore, do të thonë pallatet e socializmit. Peskatshet. Natyrisht me një stil arkitekturor tjetër, më të varfër edhe më funksionalist. Dhe kemi edhe një plan tjetër, rregullues, i 89-s, i cili ishte një plan që ka rezistuar me paterica deri në ditët tona, erë duke dëmtuar zonat këtij plani, duke ndryruar destinacionet, por që në nivelin e rrjetit rrugor, ky është modeli qendrës italiane është respektuar. Me bankën, bashkinë, xhamin, sahatin, këtu parashikohej një ndërtim I ngjashëm me pallatin e kulturës, por shumë më I vogël se sa ai I sotmi. Dhe po të vëm, problemi është ky. Po të vëm re, që thot Shkreli, s'është drejt që thot që ruajtën pjesën lindore. Në këtë projekt shkatrohet pjesa Jo, vetëm pazarin shkatrojnë ata. Pazari dhe gjithçka. Jo, jo, nuk shkatrojnë më tutje, edhe ke plan italian. Gjithë të ndërtime është nuk... Në fakt, Bendi, ky është një nga modelet, sepse ky është një, nuk është ai ky është një nga projekte. Është projekt fashist, nomen kuptohet arkitektura fashiste ka pas karakteristikat e veta të imponimit. Dhirni edhe një foto tjetër, keni edhe një foto tjetër dizajn. Kolonat të rënda nuk është kolonat si ka shpik fashist. Tjetër. Kolonat janë shkruar për kolonat edhe për arkitekturën fashiste, nuk është se... Jo, në rregull. Do më thënë nuk ndryshon... Po, shi sa ndryshë është, këthejmë dhe njëra të kujshë. Shi sa ndryshë është. Nuk ndryshon fare nga arkitektura italiane e viteve 30, janë identike. Po, ideologike kanë qenë një pjesë dhe... Po, jo fashiste, pa tjetër ideologike. Është arkitektur në dyja. Pra ndaj që të racionalizm monumental, se ka monumentalizmin imperial, kjo nuk diskutohet, po nuk për të dy fashiste, jo, arkitektura më e keqe që ka Italia është fashiste për fat keq, në krahasim me gjithë biografinë që ka. Italianët thonë sot, arkitektët e fundit më dhej kanë qenë arkitektët e fashizmit. Po, të mëdhej po, por ama gjithë para arsit janë më të mëdhej se ata. Për fat keq. Po. Kjo është relative, kjo shumë relative. Mund të quhesh të mëdhej, po para arsit janë italianët e krijuar pikpamjen e arkitekturës që marrin dhe kanë gjendë të tjera. Po. Nga pikpamja e zhvillimit hapsinor, pak a shumë etapa to janë, domthonë. Çdo regjim apo çdo qeverisje kanë tentuar që të incizoj pak vetveten në zhvillimin e Tiranës, domthonë. Etapat këto janë, vjen nga një qytet relativisht oriental, imponohet me projektet e tij madhore, Zogu më pas italianët, pastaj dihet zhvillimin e 50 viteve të Tiranës dhe mas 90-s përshkruhet pak a shumë në dy faza ajo që I thatë edhe ju, domthonë fillimisht në një fazë pak kaotike dhe pastaj konsolidimi sidomos të sektorit të ndërtimit për cilin do flasim më gjatë. Por kjo është një ndarje që bëjmë ne nga pikpamja e zhvillimit hapsinor. Ndoshta duhet parë edhe nga pikpamja e funksionalitetit të këtij qyteti, domthonë Tirana fillimisht ishte një qytet tregtar. Fillon impostohet në një moment të caktuar historik si një qytet qeveritar, pra duhan si kërë qyteti i vëndit. Administrativ, po e quaj. Administrativ. Për 50 vite e ruan këtë funksion, por ka një ndikim të dukshëm, ose një, si tush, pjesa e banimit, duhan rritja popullsisë të Tiranës, deri diku dhe përshkak të fakti që është kërë qytet, Por projekte masive banimi duhet përmendur faktin që për gjatë 50 vjetëve do ka pasur disa dëmtime të rëndësishme negativisht do të monumenteve të Tiranës, sepse Tirana nuk ka shumë të tilla do po ka pasur gjatë 50 vjetëve të komunizmit bashkia e Tiranës po. Dhe pastaj periudha pas 90-s ku Tirana tenton ta impostoj vetveten si një motor ekonomik I vendit me luhatet e veta, siç thamë edhe më atë periudhën e parë relativisht kaotike, por edhe me periudhën e dytë për cilët unë kam kritika esenciale, por që besoj që do të jenë subjekt I debatit. Zotë Shalci? Në fakt, duhet kemi parasysh që kur Tirana u vendos të ishte kryeqyteti I Shqipërisë, 1920-ën, kishte një popullsi për 15.000 banorësh. Vendos një çik më mbrapa mos gabim. Zyrtarisht 1920-ën, por kongresi u stabilizua qeveria. Kongresi Lushnjës mori një vendim I cili në 1925-ën u sankcionu zyrtarisht. Po duhet të them që në 1920-ën Tirana përfaqësonte një qytet prej 15.000 banorësh. Fal, ktheheni dhe ju famë para. Ajo fotografi që ju treguat shpara. Kjo është Tirana e vitit 1909 dhe fotoja mbas kësaj? Jo. 90-ash, po. Jo. Tjetra. Ndërkohë që ju treguat shpara një foto ku duket Tirana e re ande jo. Jo.
Fotoja tjetër kjo. Jo, pretani, kjo është e vitit 30, më fal, Charles. Kjo është pa diskutim mbas 35 sepse kanë filluar akset dhe vilat në krahun tjetër të Tiranës. Foto tjetër atyre është njëra çështje. Kjo pjesë, kjo pjesa që është pjesa po themi qendrore, pjesa në plan të parë, është Tirana tradicionale. Kjo është e para vitit 25. Kjo është po, kjo është 25 sepse është zhvilluar parlamenti i vogël i. Ky është sheshi i Tiranës 1925. Duhet kemi parasysh që në 1920-ën Tirana nuk ka pas akse kryesore rrugësh, por ka qenë një qytet me rrugica do të thoja dhe shpeshherë rrugica qore. Oriental, tipik. Gjatë kohës qeverisë Sfanorit për para Zogut, ka tentativa dhe madje quhet një plan urbanistik i cili përcaktoi disa akse kryesore dhe zgjerimin e disa rrugve. Fotografia që ju treguat shpar, ku duke qartë azi rruga e Kavajës, rruga e Durrësit, nuk është një fotografi e viteve 20-21, por shumë e vonshme, sepse në 1901... Kjo. Po, kjo është, nuk është e vitit 20-21, kjo është e më vonshme, sepse në vitin 23, Kjo, thashe viteve 20 është para sheshit. Para sheshit, por këto janë akse që janë dezinjuar mbas vitit 1923, po, ku krahas një arkitekti hungares, ka qenë dhe një ish minister e shef frashri në Mosgaboj, që ka ndërtuar akse kryesore të qytetit. Duhet kemi parasysh që në ato vite, merë fillesa një sistem rrugor që konsiderohet... Edhe atere, deputetet e ndërtonin qytetin, zëtë Lubonja. Edhe atëherë deputetët e ndërtonin qytetin, e shef frashi e ka dizajnuar. Tirana e qytetarëve dhe edhe kryeqytet si qytet qytetarëve dhe kryeqytet i pushtetarëve. Dhe ky është gjithë problemi që duhet diskutuar. Ja, tani pushtetarët në Tiranën e qytetarëve. Në fakt që në atë vit merr fillesë një Tiranë e cila edhe sot e kësaj dite ka ruajtur po atë fizionomi dhe karakteristika rrugësh, që është akset qendrore po. Jo akset qendrore, po e tipit radial unazor. Madje, në studimet më vonshme të 28-ës, kemi tentativa për zonën e ish blokut të kuadratohet në mënyrë jo rrezore dhe jo radiale, jo unazore. Bloku dhe sot e kësaj dite, që vëse keni vërë në re, ka një formacion në formë kuadratesh. Më duhet të them që në qofë se në 1920-ën, Tirana ishte një qytet me 15.000 banorë, në 1920-ën kishin 40.000 ose 50.000 banorë. Ka një thënje të famshme të atyre viteve. Unë e kam hasur në një novelist Çifuto rus, që thoshte, kam parë qytete me bulevarde, por nuk kam parë bulevard pa qytet. Për të kuptuar Tiranën e fundit të Erenburgu, kjo është Ilia Erenburgu. 1945, mbas luftës. Kam përshtypjen që i referohesh një arkitekti tjetër francez. Gjithsesi, për të kuptuar Tiranën e viteve 40, krahasuar me qytetet e tjera europiane, kjo shprehje tregon më së miri se çfarë përfaqësonte Tirana. Në fakt, po ta shohësh bulevardin ku është ndërtuar në fillim, nuk ka ndërtim në dy anë. Nuk ka ndërtim në anën tjetër. Duket një bulevard që përfundon në Kodra. Përfundon në Kodra, po, e mbaruar. Gjithashtu, sa bukur që i përfundon. Gjithashtu një gjithashtu një element tjetër shumë i rëndësishëm gjatë periudhës viteve 30 ka qenë dhe dezinimi dhe kombinimi i asaj Tirane orientale deri në ato momente me një modernizim në kuptimin e dezinimit të godinave. Gjë që shprehet fare mirë tek asambli i ministrive, por dhe më tej. Jo vetëm në themi dezinimin fizik, por dhe në destinacionin që këto godina do të luajnë. Dhe vitet 40 janë pikërisht vitet që i japin një fizionomi që ka ruajtur edhe këto 100 vjet, sa bëhen 80 vjet më parë. Pastaj pas viteve shkelje përmendi, nuk ka vetëm një plan urbanistik të 57-s, kam përshtypjen që ka edhe një tjetër të 63-shit dhe një tjetër të 74-s, por dora dorës gjatë vitit fundit është ai 89-s i fundit, i fundit është ai 89-s që edhe sot e kësaj dite ka shërbyer si kolona për vendimin e shumë rëndësishëm. Ishte një plan që gjithsesi parashikonte një Tiranë me zhvillim A ishte një plan që parashikonte të popullatës të kontrolluar, jo atë që ndodhi mbas vitit 90, ku ardha në qytet ishte tashmë pa. Në rast se në vitin 1990, 89-90 Tirana kishte një popullsi prej 200 ca mijë banorësh, ai parashikonte që në vitin 2005 Tirana të arrinte një popullsi prej 350-400 mijë banorësh. Dhe sot sa është?
sot është zyrtarisht 600, jo zyrtarisht mund të jetë 700, mund të jetë 800. Ska asnjë shifër eksakte. Ju flisni Tiranën brenda vizë verdh, po bashkë me dyndjen që po vjen nga komunat. Tani është e vështirë të ndalosh se ku fillon komuna dhe ku mbaron Tirana për shkak të këtu në komunë me efekteve, të efekteve. Doja të thoja i gjë që i ka shpëtu debatit në periudhën italianëve, jo pa qëllim italianët qytetin e bëjnë jashtë, ndërtojnë një qytet tjetër. Ishte për italianët, cilët ishin urbanistë shumë të njohur, Gerardo Boze para të vinte në Shqipëri bëri dy takime me Mussolinin për planin rregullues të Tiranës. Ishin të paaft financiarisht dhe për të bërë një zgjidhje racionale urbane për të reintegruar në jetën moderne qytetin e vjetër. Konsideroi nga pikpamja financiare një mision i pamundur dhe nga pikpamja konceptuale duhet hapshin në rrugë të reja të urbanistikës. Si shpjegohet që u integrua Tirana e Re tani në mes Tiranës vjetër mbas 90-s? Tirana e Re u integrua mes Tiranës vjetër tani, për dy motive. Mbas 90-s. E filloi Enver Hoxha, i cili i çante me ekskavator rrugën se nuk shpronsonte dhe kjo është thelbësore, domethënë toka nuk ishte edhe shtëpia nuk ishte çmim. Ai jepeshi para shumë të vogla. Ndërsa mbas 90-s nuk u punua mbi bazën e planeve rregulluese, po u punua mbi bazën e planeve pjesore. Dhe mbi bazën e planeve pjesore ti shikon vetëm një parcel e cila ka dhe nuk ka të bëjë me pjesën rrotull. Me tërsin. Zotë Biçoku? Unë doja të vendosja pak sa dhe në një kontekst historik gjithë zhvillimin, plus dhe në një kontekst të themi politik. Shqipëria është kput e fundit nga tokat e perandorisë osmane dhe rjedhimisht doli shteti më i pazhvilluar me fqinë goxha më agresiv, qoftë shteti serb, qoftë shteti grek, rezultonin në zhvillime që ishin gati 100 vjeçare si lëvizje kombëtare e kristalizuar me fuqi ushtarake goxha më të fuqishme se shteti shqiptar. Duhet të dim që ngjarjet që ndodhin në Ballkan në vitet 13-14 kanë qenë ngjarje mjaft të dhunshme, ka pasur dy luftra mjaft të dhunshme ballkanike me viktima të panumërta, shoqëruar me një luftë botërore nga 1914 deri në 1918, prapë goxha të dhunshme. Vim pas luftës së parë botërore në një shtet shqiptar shumë kaotik me një pa stabilitet politik, pa monedhë vetëm, një mungesë stabiliteti e cila ka zgjatur politikisht deri afërsisht në vitin 1924, në momentin kur Zogu bëhet kryeministër pas rikthimit nga Serbia me mbështetjen e ushtrive bieloruse dhe serbe. Lëvizja e parë që kërkoi të bëjë Tirana që shpallu kryeqytet në 1920-ën, por lëvizjet vërtet zhvilluese filluan nga 23-24 në vazhdim. Gjëja e parë që kërkoi të bëjë është vërtet krijimi i një shteti modern, modernizimi, krijimi të institucioneve. Dua të kujtoj që institucionet morën, ministrit morën banesa dykatëshe me qera për të zhvilluar aktivitetin e tyre. Pra shteti shqiptar ka filluar duke zhvilluar aktivitetin administrativ në banesa të shtresave të pasura, të marra me qera, atje ka filluar të funksionojë. Nevoja e parë që ishte krijimi i ambienteve administrative, dhënia e frymës së një shteti. Siç filloi të ndërtohet. Dua të përmend edhe një fakt tjetër që në gjithë këtë ecje të vështirë të shtetit shqiptar të ekonomisë shqiptare, Zogu ka qenë gjithmonë midis më dyshes se në cilën fuqi politike të madhe duhet mbështetet dhe nga duhet i merrte ndihmat. Ka pasur dyzime në këto zgjedhje historike. Ndërkohë, duhet të përmendë një fakt që këtu nuk u tha, që paralelisht në Itali kishën filluar idet ekspansioniste për një zgjerim. Në Itali ishte krijuar një zyrë që sponsorizohet me para italiane, që e Svea, e cila ka bërë goxha projekte të plane rregulluese të disa qyteteve të Shqipërisë, ka hedhur disa idera mbi Tiranën. Mbi Tiranë nuk kanë punuar vetëm arkitekt italian, u tha kanë punuar Eshtre Frashi, ka qenë një miksim austro-hungarez. Sidoqoftë, idera kryesore u hodhën nga italianët. Ideja e parë me vlerë ka qenë ideja e Brasinit, që ka qenë çarja e aksit bulevardit dhe një fash rrethuese bulevardit, që u vazhdua me projektin e ministrive nga Florestani. Kush është etapa më e rëndësishme e zhvillimit të qytetit për ju? Unë do kisha vështirë ta ndanja, ne përmendim data, përmendim fakte. Më cilësoria, jo më cilësoria këto transformime. Unë do thonja që zhvillimi është një proces i tërë me
të mirat dhe gabimet e veta, duhet të themi që jo çdo gjë e bën kaq të mirë. Cilën vlerësoni ju si etapën më të mirë? Unë do thonja, momenti më krucial ka qenë shpallja e Tiranës kryeqytet në vitin 1920. Pastaj, momenti më profesional për mua ka qenë plani rregullues i vitit 2021 i bërë nga Bosio, cilin unë vlerësoj si shumë profesional. Lëboja, të bëj pyetje ndryshe. Cili ka qenë momenti më i keq për Tiranën? Shikoj, unë desha të them diçka më përpara. Se i bën Lëbojnë spytë, në çfarë momenti më i keq? Sepse... Po për të mirë s'le Lëbojnë. Jo, flasë për të mirë. Flasë për të mirë. Mund të propozohen gjërat e mira të diskutojmë, se edhe për të mirën kemi mendime ndryshme, dikush thotë mirë, dikush thotë keq. Për shembull, Shkrelit i pëlqen plani fashist, mua nuk pëlqen plani fashist, për shembull. Dhe ja ku dallohemi. Cili plan pëlqen? Jo, ja kam i pyetur. Minutë ta mbaroj den. Ideja ime është kjo. Njeriu pëlqen. Ideja ime është kjo. Minutë. Kur thash Tirana e pushtetarëve. Domthonë, veç Tirana e qytetarëve, dua ta filloj tek kjo. Tirana është përdorur duke qenë kryeqytet, me të mirën dhe të keqen e vetë, edhe simboli i ideologjisë kohës. Po. Për shembull, ju e shikoni, sot gjithë qytetarët e Tiranës, po të pyesë për sahatin që e ka restauruar Shkreli tash së fundi, do thonë që ky është sahati, apo jo? Po. Dhe shumë pak e din që ai sahat nuk ka qenë ashtu. Ky? Po. Jo, ka qenë ndryshe. Sahati ka qenë pjesë e xhamisë, se është ndërtuar nga i njëjti si thuash investitor, dhe ka qenë me ato arkadat e famshme që kanë kolonat orientale. Tani mund ta quash të operacion të mirë ose operacion të keq. Po, e thelbi është që është operacion ideologjik. Pra Zogu e ka ndryshuar sahatin nga oriental, nga oriental, sepse ishte ideologjia nacionaliste e kohës atëherë, e shkëputjes nga lindja, nga orienti, nga trashëgimia, nga Turqia për të ardhur për të bërë evropian. Kupto? Po. E cila në kohë ka pasur popularitet shumë të madh. Por kur ne gjykojmë nga këndvështrimi i sotëm, të paktën këndvështrimi im, e quan të gabuar këtë lloj operacioni, sepse ky lloj operacioni përçudnon historinë e një qyteti, kujtesën e një qyteti, memorien e tij edhe materiale që lidhet me gjithë pra atë që sot në botë ruhet dhe nuk shkatrohet. Nuk ka ndodhur vetëm në Shqipëri, ka ndodhur kudo që ideologjitë e reja kanë ardhur me idenë e ndryshimit të kulturës, të ndryshimit gjithçka. Edhe në këtë pikpamje, fashistët erdhen, por nuk e realizuan dot transformimin e plot, por ishte ideologjik si arkitektur. Po ai viteve të komunizmit. Dhe vin komunizmi me ideologjinë e vet, i cili dhe ai shkatron. Pra shkatron akoma më forcë për ndërtimin e botës së re. Gjithmonë bazë ideologjike. Domethënë është periudha ndoshta është një periudhë e keqe për qytetin, do thoja unë, por dhe këtu unë do të citoj, megjithëse the cila është më e keqja, unë do të citoj bashk Shkrelin, i cili ka qenë dikur bashkëpunëtor revistës time Përpjekja, i cili ka shkruar një libër, një artikull shumë të rëndësishëm në 97-ën, që më do ta citoj her pas here, i cili kur flet për periudhën komuniste, që është periudha e keqe, thotë kështu. Qytetet në pjesën më të madhe tyre ishin të trishtuara, jo vetëm Shkreli dhe Daniel Gjoni, nën kryetari bashkisë. Mas. Yes, qytetet në pjesën në atë kohë ish. S'ka qenë në kryetar. Ë, çka ka qenë? Drejtori i përgjithshëm i urbanistikës. Okej, okay, drejtori i përgjithshëm, nuk e di. Sak, më fal. Qytetet në pjesën më të madhe të tyre ishin të trishtuara, por sidoqoftë të rregullta, të pastra dhe pak a shumë në përputhje me normativat urbane të përcaktuara nga ligji. Askush nuk e imagjinoi atëherë se e keqja më e madhe për qytetet tona akoma nuk kishte ardhur. Kur është e keqja më e madhe? E keqja më e madhe, me që më pyete për të ardhur. Po pyet ti unë, jo Shkrelin. E keqja më e madhe është periudha pas viteve 90, ku qyteti mund të ishte i shëmtuar i trisht si çdo Shkreli, po ishte i banueshëm. Po kur qyteti bëhet dhe i shëmtuar dhe i pabanueshëm, është katastrofë e madhe. Dhe unë këtu kam ardhur me ndjenjën e asaj që si do për diskutuar për sipas jush si është Tirana? Është i shëmtuar dhe i pabanueshëm. Domthon i ka dy elementët, hajtë të bëjmë analizën pasaj pse ka ndodhur kjo, sepse dhe këtu ka një shenjë ideologjike. Përse është i pabanueshëm sipas jush dhe i shëmtuar? Tani se duhet të japësh një shpjegim që po. Sepse e para që them se është i shëmtuar, do të them se cili është qyteti i bukur sipas mendimit tim. Kudo ku kemi parë qytete të bukur, qytetet e bukur janë ato qytete
ku që ka një qendër historike të vjetër, e cila është pjesa më interesante, më atraktive këtyre qyteteve dhe që është ruajtur. E shikoni atë kursalin ju atje? E shikoni atë bashkinë ju atje? Ë? Atë ishëm i komunizmit, si bësh aty? Ajo është urdhëro? Ishëm i komunizmit. Minut, po edhe projekti italian donte të ishëmte ato. Po. Dhe pjesa ai i fashizmit i 40-s. Dhe tani problemi është këtu që pra kur një qytet ruan një pjesë historike dhe zhvillohet pastaj jo mbi këtë pjesë historike, po e zhvillon vetveten duke zgjeruar, duke krijuar pra historitë e tjera të tija edhe duke i ruajtur të kaluarën. Ky është qyteti i bukur. Kjo është pjesa e bukurisë ku në një farë mënyrë edhe arritjet teknologjike vijnë edhe çfaqen, edhe krimtaria e kohës. Si është pa i mbas 90-s, mbas 90-s sugjet qytet historik. Fal. Mbas 90-të spati qytet historik. Jo, ai që ishte uruar. Aq kishte, jo, nuk uruajtur absolutisht. Absolutisht nuk uruajtë. Nuk uruajtë. U shkatrua. Domthon se thash çila është e bukur, pra. E bukur është pra kur historia e qytetit është e ruajtur maksimalisht, siç mund të thuhet në qytet historike. Dhe e dyta pastaj, mbasi është i bukur, është i banueshëm, kur është i banueshëm që do të thotë gjitha ato gjërat e rëndësishme, raportin ndërtim, gjelbërim, hapësirat publike, peizazhi urban, raporti që ju mendoni që është deformuar. Të gjitha këto, domethënë këtu është shëmtuar çdo gjë në kuptimin e ruajtjes së vlerave kulturës materiale dhe njëkohësisht është ndërtuar në mënyrë katastrofike që e bën qytetin të pabanueshëm në kuptimin e gjithë aspekteve të dëndësisë banore për kilometër katror, të cilësisë së ajrit, të trafikut, të hapësirave publike për fëmijët, për shkollat e tjera e tjera e tjera. Zoti Shalci, ju keni qenë nën kryetari i bashkisë deri pak kohë parë, po. Pse jam mbi këtë tezë gjithmonë? Jam pjesërisht dakord me atë që thot Fatosi. Jam dakord sepse mbas 90-s vërtet Tirana ka njohur një degradim. Po. E gjithë ajo çka ndodhi mbas vitit 90 ishte një shkatërrim, themi, dhe një me dëme kolosale urbane. Kjo është pjesa për cilën unë jam dakord me zotin Lybonja, por nuk jam dakord që nuk arrin të dalloj 10 vjeçarin e parë nga 10 vjeçari i dytë. Ai nga viti 90 deri në vitin 2000 dhe nga viti 2000 e tutje. Po. Këtë nuk e bëjmë cilësinë e ish në kryetarit të bashkisë, por në cilësinë e një njeriu që gjatë këtyre muajve kam pas shumë mundësi të reflektoj, duke qenë se nuk jam më në bashkinë e Tiranës dhe të shoh gjërat pa pasion. Cili është ndryshimi juaj? Po. Këndështimi im është që në radh të parë në 91-shin, kur ndrodhën ndryshimet të mëdha demokratike, klasa politike ishte krejtësisht e përgatitur për të përballur me sfidat urbane me të cilat ndeshesh jo vetëm Tirana, por gjithë Shqipëria. Po. Rezultantja është që secili sipas mendjes vet filloi të investonte. Dhe nga një pron publike, nga një pron e përbashkët, ajo u nda dhe u bë një pron ku gjithë secili mund të sillej dhe mund të bënte çfarë donte. Ajo që ndodhi ishte praktikisht ndërtimi pa kriter, zënja e rrugëve. Ne jemi dëshmitar që në 10 vjeçarin e parë të viteve 90 rrugët dhe akset kryesore të Tiranës, të hapura deri në atë vit, arritën të sklerotizoheshin, të shndroheshin në arterje të sklerotizuara. Ju kujtoj jo vetëm kioska, por edhe ndërtime që shkonin 2, 3 apo 5 kate. Vetëm Milan ka pas ndërtim prej 8 kate, mos flasim për pjesën e Unazës. Pra, 10 vjeçari i parë u karakterizua nga disa fenomene ku migrimi i cili ende sot nuk është i stabilizuar, për nevoja banese, apo për biznese, soli një kaos total. Po 10 vjeçari i dytë? Në vitin 2000, unë mund them me bindje, që ka ndodhur një revolucion për sa i takon mënyrës së administrimit një qyteti. Në atë 10 vjeçarin e parë, nuk ka pas një institucion që të mendonte, jo për një qytet bukur, sepse koncepti i qytetit bukur është një koncept i cili nuk ekziston. Sot flasim për qytetet qëndrueshme ku kriteri kryesor ka të bëjë me një balans midis zhvillimit ekonomik dhe mbrojtjes së mjedisit. Mund ju them se mbas vitit 2000 Tirana filloi të projektonte për herë të parë mbas diktaturës një vizion
i cili edhe sot e kësaj dite, pamvarësisht dëmëve që janë bërë strukturës urbane të Tiranës, vazhdon të jetë një vizion i cili duhet ndjekur. Mund t'ju them se... Pra ju mendoni që vizioni pas vitit 2000 është një model në të cilin mund ndihohet në... Duke pasur parasysh që ne ende nuk kemi pushtete vendore autonome. Prej 30 viteve të fundit, Europa, në përmjet disa dokumenteve shumë të rëndësishme, ka përcaktuar se kush e bën një qytet të qëndrushëm, kush e bën një qytet vital. A është ashtu si do të Lubonja sot i pabanushëm Tirana? Unë nuk besoj se Tirana është e pabanushme sot. Po? Unë mendoj që ende në rast të se do të kishim një politikë kombëtare të qartë, Tirana është një qytet që mund të shpëtohet. Dhe unë besoj që Tirana mund të shpëtohet. Sepse të gjitha ato operacione që janë bërë me një mund, me sakrifica, me pengesa, me vështirësit pa numër të këto vite të fundit, janë bërë pikërisht për shkak të një mungese vizioni nga politikat e qeverisjes qendrore. Duhet keni parasysh një diçka, që bashkia dhe bashkit, sepse ajo që ka ndodhur në Tiranë, ka ndodhur në qytetet tjera të Shqipërisë, operon mbi një bazë të caktuar ligjore. Nuk mund të prodhoj pushteti vendor ligje. Po. Është parlamenti dhe janë qeverit, ato që hartojnë politika të cilat afektojnë. Në kushtet e një mungese të plot, themi decentralizimi, themi autonomie, shtypse në pam disa... Ju mendoni që është bërë maksimumi që mund bëjë? Unë them që është bërë më e mira e mundshme duke pas parasysh të gjithë ato elemente frenus, pengus, zvaritës... Zoti Kuçi? Jo për shkak të një retorike me mikun tim Shalci, por mund bje dakord vetëm me ndarjen kohore. Por përshkrimi nga pikpamja profesionale duhet të jenë pak sa më i thellë. Faza parë përshkruhet është vërtet nga një po themi kështu gati kaos urban. Po. Për ato shkaqet që dihen, domthonë, rifutja në ekuacion e lëvizjes së lirës së popullatës, Tirana gjendeshin në këtë presion, ndryshe nga shumë qytete të tjera. Sot janë shumë qytete të tilla në këtë lloj presioni, ishte me një ritëm urban të rritjes së popullatës urbane 6-7%. Sot nuk e kemi këtë ritëm. Pas në Tiranës në qytete të tjera duhen. Për shkak të rifutjes në ekuacion të çështjeve të pronësisë, të munguara për 50 vjet. Nga ana tjetër, duhet të thënë që dhe vjeçari i parë mund të përshkruhet pak a shumë një lloj lirie shfrenuar si përmarrjes, po një lloj naiviteti nga pikpamja profesionale, sepse u përball Tirana me disa dhe administrata në përgjithësi, e cila ishte më pak autonome në 10 vjeçarin e parë se sa në 10 vjeçarin e dytë. Pra dhe kjo duhet të thënë. Mos harrojmë në vitin 2000 kemi ligjin e ri për pushtetin vendor, i cili thellon në mas goxhat të ndjeshme procesin e decentralizimit. Të nisë që në vitin 92, por relativisht të ndërprerë deri në vitin 2000, duhon. Pra, jo për çështje të justifikimit, por duhon nuk më duket shumë racionale të thuash sot, duhon që sot nuk ka një autonomi të pushtetit vendor. Në 92 deri në 2000, duhon ka qenë më e pak të autonomia. Apo jo? Kthemi argumentin deri në fund. 10 vjeçari i parë karakterizohet nga një lloj naiviteti profesional, sepse Tirana, dhe jo vetëm Tirana, por sistemi në përgjithësi përballesh me disa problematika të panjohura më përpara. Në momentin kur sektori ndërtimit, sektori zhvillimit njohu edhe mpleksin e disa interesave të tjera, më vjen keq që 10 vjeçarin e dytë duhet ta karakterizoj me një mpleksi thellim të problemeve që kishte Tirana, nëse në fazën e parë kishte një lloj kioskizimi. Në fazën e dytë ke një lloj betonizimi të Tiranës, pushtim të ligjshëm, me ligj brenda ligjeve, domethënë, por të padrejtë dhe jo profesional të hapësirave publike, dëmtim të këtyre hapësirave publike, dëmtim edhe në i farë, në i masë të madhe të edhe të monumenteve, përmes pra presioni i zhvillimit ishte i tillë dhe administrata megjithëse më shumë autonome çedojnë ndaj këtij presioni dhe umpleks me këto të tilla interesa që nuk ishin në interesa publik. Jo, një sekondë. Jo, para se sa të ndërri të mund të maroj... Është moment shumë kyç ky për të sqaruar faktin sa po tha, administrata që doj, ndërko tha të liqshme.
Po po të liqme. Si mund të çdoj administrata në rast se po të tregoj se këtë të do të them. Nëse në 10 veçajin e parë kishte pushtime të paligjshme kjo skizim, domthon, në 10 veçajin e dytë dëmi që vjen Tiranës janë nga ndërtimet e liqme. Pushtimi brenda kuadrit ligjor i hapësirave publike, betonizimi i bllosheve urbane dhe kjo të bëra në një mungesë total vizioni për projektimin e ardhshëm të Tiranës. Dhe sot, për të mos qenë fatalist, mund të them që jeni në rreziqet e qenërit një qyteti pa banushëm. Dhe duhet kemi parasysh, tendencat e fundit janë që shtresa më me ekonomi në Tiranë tenton të lejë Tiranën. Pra, rrezikon në të ardhmen që Tirana të humbas pjesën më me ekonomi të saj. Dhe kjo në një farë mënyre si thosh rrezikon kualitetin urban të jetës, urban. Kualitetin e jetës, kualitetin pretendimit kualitative të një qyteti. Talej për shku ku? Jo, vetëm në periferi. Ah, periferi. Ky është një fenomen i dezurbanizmit, e cila është një fenomen botror, vjen keshin. Ti që ka godit qytetet dezurbanizimin, bota ka kaluar në vite të tjera dhe shitan. Jo, është fenomen tipik i dezurbanizimit kur nga koncentrimi i popullatës. Po, dezurbanizimi ka ndodhur në qytetet e industrializuara, Tirana nuk e ka qytete industrializuara, mos nga ka industrializuar, bëhet fjalë për numrin banorëve për hektar, ato që tha fatosë më përpara që Tirana është koncentruar shumë numri banorëve për hektar. Cilësisht jetohet më mirë sot në Tiranë apo është më e pabanueshme se sa vitet e mbarshme? Po, do krahasoj me etapat e tjera historike. Ose po me 20 vjeçarën e fundit. Cilësisht padyshim që jetohet më mirë në Tiranë sot se para 10 vjetëve. Në mënyrë absolute, para 10 vjetëve nuk dilje dot me makinë, po marr një rast flagrant. Ajri ishte shumë i ndotur, ajri ishte shumë i pasur. Në Tiranë ka pas vazhdimisht suksese shumë mëdha, ka pas edhe dështime të mëdha, sikurse në çdo gjë. Domthonë se në fundit urbanistika çfarë është një refleksion i drejtpërdrejtë i politikës. A është Tirana sot qytet i pabanueshëm siç thotë zoti Lubonja? Tirana sot është një qytet shumë i banueshëm se sa para 10 vjetëve përpara. Nëse do ta krahasojmë me periudhën e socializmit, besoj që shumë e vështirë sepse elementet krahasuese janë të ndryshme, pra nuk krahasohet. E ke thënë vetë. Mos shikoj se unë të kam këtu, se po thua gjëra që i ka thënë kundër. Çfarë kam thënë? Të gjitha. Çfarë? Për shembull, një çik përpara kur fole për dëndësinë, për dëndësinë e qytetit. Jo, një moment, është një fenomen, është një fenomen normal. Jo, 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 po mos flasim për atë që thash tani. Jo, po më the e ke thënë, çka kam thënë? Pikërisht pra. Kam thënë që sot është më i banueshëm se para 10 vjetëve. Dhe krahasimi nuk e bëj. Më fal. Po. The që dalja jashtë qytetit nuk lidhet me pabanueshmërinë e Tiranës, po the që ky është një fenomen që ka ndonjë gjithë botën. Apo jo? Ndërkohë që ne na vinë emailë nga kompanitë e ndërtimit, nuk di atë kanë ardhur ty, jo, që thonë, Tirana është e pabanueshëm, juve ju duhet një vilë në qytet. Kupton ti, nuk e them vetëm unë, jashtë qytetit, jashtë qytetit. Në jashtë qytetit. Okej. Atëherë tani minut. Po pritet në artikullin, po pritet përgjigje mund se deri në fund se sa çka ke thënë ti, çka ke thënë ti. Në shkrimin tënd që kam unë këtu, ti ke folë pikërisht për mbingarkimin e Tiranës me struktura të cilat nuk i mban dot qyteti, me struktura ndërtimi, kupton? Pra, ky mbingarkim dhe nga ana tjetër ke thënë, në dallim nga qytetet industriale, që ta thaj, për hap evropianët që ka kaluar që krijuan slumset, e përdor ti si term, si rezultat i përhapjes fabrikave, në Tiranë këto po formohen pa ekzistencën e kurrë fare industrie që të inkurajojë ekonomisht përqendrimin e tilla njerëzish. Pra këtu bëhet fjalë që kur bën një strategji ti të Tiranës, është një nga gjëra që thënë. Ti kush? E ti. Këtu është strategjia kombëtare. Danieli, vizia lirë njerëzve. Minut. Po jo, pra jo, se je duke thonë gjëra që s'kan lidhje me njëra tjetrën fakt. Po çdo lëvizje lirë, lëvizja lirë do të thotë lëvizja lirë do të thotë të ndërtosh shtëpi. Po. Jo, do të thotë kështu. Jo, kjo do të thotë në Shqipëri. Kjo nuk duhet ndodhë kështu, po në Shqipëri thotë kryeministri lejeni malet dhe hajde gratisni tokat e dynjas. Dhe kjo ka ndodhur në Shqipëri. Zotëri. Pra, tani ti themi gjëra siç janë. Kjo nuk është një politik që e bën kryetari i bashkisë dot, sepse nuk e bën dot, jo se ai nuk do, ai mbas edhe do. Minut. Kjo është një politik e rregullimit të territorit në raport me Republikën. Domethënë, spostimi dhe ndryshimi i raporteve qytet-fshat është një strategji kombëtare. Nuk është një gjë që bën kryetari i bashkisë, shumë naivë të mendosh që kryetari i bashkisë i thot banorëve të fshatit të Korçës, hajde jetoni në Tiranë. Ja çthua ti se. Po pra, u do. Ja çthua ti. Pastaj këtë që that ju. Ja çthua ti kur nuk ishen në pushtet. Po. Plani i përgjithshëm rregullues, mungesa e cilit
për një zonë urbane është po aq e rëndë dhe e pa konceptueshme sa dhe mungesa e një kushtetute për një komb. Këtë e them akoma, patjetër. E thua. Po, sigurisht. Po kush e bën planin e rregullues? Kryeministri apo kryetari i bashkisë? Kryeministri miraton planin e rregullues. Ke 12 vjet që e ke premtuar ti. Ku ka ardhur pushtet që planin planin rregullues se ke bër akoma? Pengoj cili kryeministër ka penguar? Më thuaj, se nuk kuptoj diçka. Saliu, Kadosnano, Ilir Meta. Kur kanë pushtet? Po, unë s'kam punu në njëra së bashki, një jetën time, s'kam punu në njëherë. Dhe gjo si është plani, nuk jo. Nuk kom qenë asë në njëherë një minister ose një kërëtar bashkisë. Jo, jo, jo. S'kam qenë asë funksionari bashkisë në njëherë, do mënë, mu më së mësuj kur ka në pushtet. Më falë, falë, falë. Unë po them, diçka. Pa, ata mbaroj unë, pas taj, pse ke arë në pushtet ti? Pse ke arë në pushtet, ta shpjegohem pse ke arë në pushtet ti. Dhe gjo, tani, ta mbaroj ato unë se Lubonja më ndërprejo. Ti, shiko, ti, ta mbaroj unë, ta mbaroj unë, ta mbaroj unë, ti këtu ke qenë në opozit me çka ndodh Tiranë. Jam akoma në opozit me çka ndodh Tiranë. Po ta mbaroj mos ndërhyr, unë tani ti nuk është se kanë pushtet, ti ke qenë bashkë me Daniel Gjonin, kryetar i rregullues kur u bë Edirama dhe ti ke qenë drejtori Institutit Monumenteve të Tiranës Djali Mirë. Nuk do të thënë vetë ka zgjedhur Edirama, dhe të ka zgjedhur sepse bërë dhe një emër nëpërmjet këtyre që kishe shkruar. Mund ka zgjedhur një revista ime, se më thua pse je prishur me këtë. Jo, patjetër. Dhe erdhën pushtet Ramos ku ti erdhën pushtet në qytetarin e bordit. Erdhën pushtet i vure kazmën nga bord ku jam zgjedhur. Erdhën pushtet i vure kazmën gjithë ndërtesa, jo vetëm ti, po. Kuj? Të gjithë monumenteve të kulturës së Tiranës. Kuj me radhë? Po jo, jo, jo gjithë kujt, më thuaj një. Kinema Republikës së Parë. Kinema Republika, Kinema Republika. Me çdeshe. Se lamja e di se e kam dëshmitar në fakt. Jo, një moment, po prit më lasëm përmendni gjë konkrete më. Jo, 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 po jo më vetëm këtë që the, Kinema Republika dhe kam zotin Artan Lame dëshmitar. Është firmosur për të shkatruar, mbasi kam rezistuar vite të tërë, mbasi un kam ikur nga Instituti i Monumenteve. Si është kjo lame? Jo, jo, vetëm të pikë, një moment. Kjo është film me dy seri. Ky edhe kjo. Është vërtet kjo që po them unë? Kjo pjesë e parë. Ka dhënë pjesë. Jo, jo, kemi marrë Republika tani, le pjesa e parë, pjesa e tretë. Kemi marrë Republika. A ka mundsi ta shohim filmin me dy seri? Kam rezistuar dhe kam bërë debat. Thash, jo ti, thash ti. Jo, po po drejtohesh mua. Kryetari i bashkisë. Unë nuk kam prish asnjë monument në Tiranë. Ti s'ke prish asnjë monument? Asnjë monument në Tiranë, asnjë. Po të më thuash një, unë e marr përsipër këtë përgjegjësi. E para. Jo vetëm aq, po po them vetëm diçka. Në qofse ajo lagje, qofse ajo lagje tek rruga Elbasan. Jo, mfal, fal. Ato vila kanë gjetur vila. Lamja di që kemi përpiluar një listë me 90 objekte që janë bërë monumente kulture pa që janë përpara, që mos prishën nga planet rregulluese. Ti me Lamen ke bërë një listë, e di un, po? Ja ke çuar Fatos Nanos, ë? Po, e cila nuk u bë asnjëherë ligj. Po më, ore u po flas për punën time, nuk po flas për punën e tjerë. Dhe nuk u bë asnjë dhe s'është denoncuar asnjëherë, as nga ty, as nga njeriu. Kush tha që nuk është denoncuar? Kush tha që do shkruaj 100 herë gazet? Po patjetër që kemi denoncuar çdo gjë, edhe ndërhyrjet janë bërë sot nëpër Tiranë. Po flas për ty, nuk flas për ty, si se tani ti po del edhe po flet që këto janë të rënuara, gjëra të rënuara, duhet të prishëshin. Për këtë thënë kështu. Në përgjithësi me këtë filozofi. Absolutisht kam thënë asnjëherë kështu. Dgjoj. Shikon, nëse unë citoj një arkitekt italian të 39-s, nuk është fjala ime. E pra, se çu atje është fjala ime, se çu atje vjen kulturë. Ne diskutojmë si është zhvilluar Tirana në shekuj. Të lutem, lindi, unë do të desha të bëja një ndërhyrje. Po jo, mos të shoh akuza që jo, jo, po janë vërtet. Jo, po janë vërtet. Do përmijë. Edhe ajo që më e publikës është e vërtetë. Do përmijë shtroj lamja vjen. Po, është hetuar për ty për atë punë. Ti e di. Po pra, dhe pasetimin të pra. Ti e di që je hetuar për atë punë. Dhe ta kanë mbyllur se edhe ta Berishës fillon dhe këta bën një ditë në histori. Sigurisht, e pra, e kanë hetuar shumë. I parin ke hetuar ti, i parin. Pastaj nja 50 veta pastaj. Do të kërkoja një mirëkuptim. Dgjoj, një mirëkuptim sepse po flasim për çështje vërtet që ti ke gjithë shqetëson gjithë. O Fatos, lutem, dhe pastaj t'i japim fjalën Lames. Vetëm një kam një sugjerim, kam një sugjerim. Dhunimi i ligjit monumente të kulturës që u bë vet, plani francez, bëj një sugjerim të arkitektit, është arritja më e madhe që është bën Tiranë në fushën e planifikimit. Cili më? E bën arkitekturë studio. Digjen etapa tani, ne ta marrim ata tani. Po bëjmë jo pra jo, se për monument kulturë atëherë kur ishte kështu. Kë bëra? Gjithë qendrën e Tiranës. Po kë objektet mola monument kulturë nuk bëhet një hapësirë abstrakte. Monument kulturë bëhen objekte të numëruar, të skeduar dhe të pasaportizuar. Të gjitha objektet e qendrës së Tiranës të pasaportizuara janë të mbrojtura. Kjo është ti e di shumë mirë që në një moment se nuk mbron zotrove piramidat që po shkatrohet piramida aty. Se nuk ngrezëri që po shkatrohet Hotel Dajti. Që është një katrahur e vërtet ajo që po ndodh. Kush po shkatron? Në qoftë se nuk e shikon tani çfarë po bën. Jo, kush po shkatron? Kush nuk po e mirë mban Hotel Dajtin? Kush nuk po e mirë mban shpinën e Toptanëve? Kush nuk po mirë mban gjithë qendrën e Tiranës? Kush duhet ta mirë bëj? Gradaçela. Kush duhet ta mirë bëj? Kush? Ëh?
Fatos, bëj një ndërhyrje vetëm. Minut, minut, sepse drejtohet mua, sepse drejtohet mua për kauza për cilat unë ftoj. Falni minut. Jo, më falni. Ta mbaroj Lubonja, ta mbaroj. Falni minut. Falni minut. Vetë kam luajtur gjinë. Zyrë për shtëpinë top tam. Minut. Ai ishte. Do të flasësh ti pra, ty do ta kaloj. Do ta kaloj këtu. Ne perseguituari për ty. Ja kaloj këtu. Kush e dha lejen? Kush e dha lejen për të bërë kisha ke parë aty mbrapa? Ata seroj. Ai ishte monument kultura dhe kush? Cila kish? Kisha mbrenda ministrive. Ata seroj. Katedrali ortodokse. Kush ishte monument kulturë? Ti e di që i gjithë kompleksi ministrive ishte monument. Kompleksi ministrive kisha nuk afekton. Ka vështirë kjo vetëm pak kalosh. Jo, nuk ka vore. Prandaj nuk është kjo, nuk është minimalisht i di që një monument kulturë me ligj kërkon distancën nga duhet parë, distancën se nga duhet, nuk duhet prishur peizazhi urban, se ti flet për peizazhin urban. Sigurisht, patjetër. Edhe kujtoj, është i njëjti, e shikon atë peizazhin atje ti? E shikon atë, a ka mundësi blendit na e vësh atë xhamin me atë bashkin aty edhe po, edhe kursalin? Ja ku është, po. E shikon atë ti? Ajo është e mbyllur nga pikpamja për një njerëz që ka shi edhe estetik. E shikon atë? Shiko. Ajo djalin mirë nuk prishet. Ajo nuk ngrihet gradaciel aty. Aty nuk ngrihet 20 kaçe. Drejtoja gishtin e Verhoxhës, që prishi kur ngri 20 kaçe aty tregon se je drejtoja gishtin edhe Bozhës që prishi në vijë rava edhe mua të dalë me fjalë. Vetëm sa kom që po bë. Një minutë. Është prish peizazhi urban aty, nuk prishet ajo. Ajo prishet ajo pamje. Po një minutë, një sugjerim do të kisha për edhe për Fatosën dhe për gjithë ne. Kemi marrë përsipër diskutojmë për Tiranën dhe për Tardo. O shkeli, të lutem pra. Tani, të lutem po lere tani, o tani. Hozmanin se ka prish Parisin gotik. Në kohën e Napoleon Bonaparte. Po pse je vetëm rastin e prishjes, po po ti ke fol. Apo thu, jo, vjen keq. Ai prish tani, ai prish peizazhin urban. Ose personalizoni. Minut Napoleon Bonaparte. Dëgjoj. Dhe me qindra. Dëgjoj tani. Dëgjoj çka ka thënë Artash Kreli. Të lutem, ha. Jo. Të lutem se kardh. Vetëm të mëlave nuk kam. Dëgjoj me qindra. Shikoj se si flet. Do të kishim ardhur. O Fatos, jo, të lutem. Ma lëk. Nuk ke respekt tash, kam një sekondë. Unë do të bëj një sugjerim. Këtë dhe nuk ndërhyjmë, se do ikim nga tash. Do të çojë korrë tani 20 minuta tani. Ne premtoj që nuk ndërhyjmë. Ne premtoj që nuk ndërhyjmë. Dëgjoj. Flet për amnezi urbane. Ky. Dhe thot procesi që asgjëson dhe memorien e tyre, memorien e qytetit, amnezi urbane, dhe që ka natyrë komerciale, thot, që pëndonë Tiranë, kujtesa historike e lagjeve, parqeve të lojrave, atyre të gjelbëruarave, pikave të takimit të njerëzve, po humbasin me një shpejtësi tronditse, thot Artash Kreli. Gati askush nuk i gjenë më kopset e fëmirisë. Minut, shkolla, parqet ku ka shëtitur në mbrëmjet dhe dashurive, për masat e kësaj katastrofe shpirtërore janë akoma të pallogaritshme, thot. Bile as godinat, rrugët, lagjet apo qytetet e ruajtura nga shteti nuk i kursehen kësaj shfarosjeje të grimcave të fundit të kujtesës së kulturës sonë materiale. Ky tani thot, ti do dënoja atë, domethënë vetëm gjithçka që shkatruar legjitimon ky. Po kush tha që po legjitimon? Unë militoj për atë që lexon. Nuk flas më. Po brapa do të çon. Ky merr një gjë. Si nuk do të shkruaj dhe më thotë ke thënë kështu. Unë e kam thënë dhe unë mbroj atë që kam thënë. Po e mbron, po e shkat me fjalë, po me vepra e ke shkatruar. Po flas më tash. A ti u përplas ndonjë herë për planin francez ju për 1 minutë po. Flasi Shalsi. Sa po tha, kam një kërkesë. Më nxirrni çik planin francez mbrapa qendrën Shalsi për të. Një fushë s'ka lidhje fare me atë. Shalsi. Jo, s'është ky. Ka si arkitekt e ke shkatruar. Jo. Ky, jo, tjetra. Po edhe për ty tan. Sepse ky. Po. Kemi ardhur për diskutuar për Tiranën, si është zhvilluar dhe besoj edhe për të ardhmen e saj. Duke dashur që nga ky debat edhe njerëzit që na dëgjojnë të qartësohen sa më shumë. Do ju lutesha që debatet të tipit personal dhe me një agresivitet karakteristik për formatet e tilla debati ti shmangim në mënyrë që të nxjerrim të japim opinionet tona për mënyrën se si është zhvilluar ky qytet. Kur thash parë që ndava 10 vjeçarin e parë me 10 vjeçarin e dytë, Fatos e kisha fjalën sepse kam pasur mundësi që 5 vitet e fundit unë të jem dhe të shoh nga afër ajo që duam me atë që mund të bëjmë. Vizionin që kemi në kokë me atë të cilin pse nuk mund ta realizojmë. Dhe pse këto shkaqe pajtohen me një sër shqetësimesh dhe jam aq qytetar sa ta kuptoj që nuk është ky qyteti që ne duam. Është shumë më mirë, është jashtëzakonisht më mirë se 10 vjet më parë, por nuk është ky ai që ne duam. Dhe pse? Ato që do të dorë diskutonim, a diskutojmë për idet, a diskutojmë pse,
po duke personalizuar dhe duke e individualizuar çështjen, kam përshtypjen që nuk do na shërbej, do na shërbej. Tani të flasim lami tash. Të mbaroj idenë të parë. Dhe si rezultat i këtij aksioni, pra përmbrojtjen e asaj çka në Tiranë duhet ruetur dhe mund të ruhet, në këtë moment që flasim ne, po bëhen punimet e rrugës krahas Kalas Tiranës. Ajo rrugë shndrohet të gjitha në një rrugë këmbësore dhe ato rënohet e Kalas Tiranës që ne i kishim zbuluar që në vitin 2000 dhe përkohësisht u mbuluan derisa të kishin një projekt për rrugën që mos bëhej një restorim këtu rrugë. Mbetën vizitueshme. Jo vetëm duhet me vizitues, por krejt rruga duhet bërë këmbësore. Pra rruga që fillon ke bulevardi dhe mbaron po themi kur leta bagë. Po bëhet tani, e ke vënë, është bllokuar bile nga makinat. Domthon, problemi këtu kush është? Një qytet duhet zhvilluar midis konservimit dhe rinovimit. Kjo është një formulë e cila duhet gjetur një ekuilibër. Nuk mundet dot një qytet ta ndërtosh krejtësisht, ashtu si nuk mundet dot ta konservosh krejtësisht. Por ndryshe do kishim mumifikimin e qyteteve dhe Tirana do psonte fatin disa qyteteve të mumifikuara, për cilat sot shpenzohen miliarda dhe nuk po reintegrohen dot. Nuk futen dot në. Nuk futen dot, po të flas qytete që janë trashëgimi botërore si Bryshi për shembull. Po. Ëh, ke parasysh. Ose si Venecia, në të cilat realisht është një katastrofë ajo që po ndodhet në Venecia dhe nuk e shpëtojnë dot qeveritë shumë vendeve të botës, sepse janë braktisur, nuk integrohen dot me jetën moderne dhe kthehen në qytete muze vetëm për të vizituar biznesin. Tani ajo që po them unë është kjo. Një qytet dhe kjo është një shprehje e bërë. Po, hera e parë që unë sparit marr fjalën. Në 12 vjet që bëj ta bëj. Nuk merr fjalën sepse ke vënë. Nuk ke pse ke vënë vetëm, e ke vënë vetëm aty në atë karrige ku e ul në një pozicionin tat më të pavolitshëm. Se çka ke jo këtu më vonë nuk e di. Ajo e kërkove. Ajo që po thoja unë është kjo. Si puna jo, si puna kësaj karrige. Në qoftë se unë do huazoja shprehjen e një gjuhëtari të madh. Qyteti është një pëlhurë e bërë me arnat nga copa e vet. Po. Domethënë, kjo është shumë domethënë se të gjithë bëjmë. Do ta mbaroj asnjëra atë fjalë, do ta vazhdoj pafund. Vazhdimisht do nxjerrë gjithë qytetin, do nxjerrë tani në parantezë pas paranteze. Lutem, o tani po bën teori, po bën teori arkitekture, më vjen keq tani. Do ndeni tani u mundova të mbroj tani po bën teori arkitekture. Nuk është ky, nuk është ky problemi këtu. I thotim, joni nuk është ky. Problemi teorisë arkitekture. Unë po lë llafin për gjysmë vazhdoti. Shumë faleminderit. Atëre, mund ta marr zoti Shëvziu? Po më ta dash unë. Atëre, jo, nuk e drejton ti emisionin. Është më cilësore jeta sot në Tiranë apo është Tirana e pajetueshme si shtet lumtur? Jo, mora për këtë. Sepse kjo tashmë dëgjuesit, pasi dëgjuan lloj-lloj akuzash dhe batutash, nuk e haruan atë historinë fare të cilësisë jetës. Do le të kthehem në një moment të dytë. Unë vetë, si Artan Lame dhe miku im Shkreli, kemi qenë ndyndër njerëzit më të masakruar në shumë vite dhe në shumë gjëra. Kemi qenë masakruar duke njohur vetes me rritën, Shkreli le të thoj për veten, që sepse jemi përballur, për mirë apo për keq, jemi përballur dhe nuk jemi fshehur. Kjo ka bërë që për mirë apo për keq, mos bëj apologji personale. Nuk bëj apologji, ku duat jo do dal se lutem. Po. Tani ku dalim? Me keni përballur na thonë. Po 1 minutë. Para. Atëre. Tani, Lubonja bëri një akuzë shumë të rëndë që i përmendi, të lutem, jo, fatos. Me kë, po ka rëndësi me kë e përballur. Po atë nuk do flisje. I përmendi Kinema Republikën. Atëre. Shtatëndorin. Ës, më fal, Kinema Shtatëndorin, e cila nuk ekziston më. Atëre, unë personalisht dhe zoti Shkreli kemi bërë një luftë shumë të madhe zoti Lubonja për ta shpëtuar. Në një moment të caktuar të historisë kemi çeduar. Po e marr, po flas përpara kamerave dhe çdo gjë është e regjistrueshme dhe po flas me përgjegjësi. Në një moment të caktuar kemi çeduar, po ta them publikisht, kemi çeduar. Por ama, të lutem më lër të mbaroj. Ndaj kujt vla? Po më lër të mbaroj, nuk shoh palën tjetër. Pra, s'kam ndër më të shkoj në gjyq tani unë. Po do duan le të më çojnë, po këtu, jo pra nuk shkoj nga një emision në gjyq. Po do duan më çojnë le të më çojnë, po jo nga emisioni. Tani, në një moment të caktuar të historisë kemi çeduar. Kemi çeduar në funksion të një gjëje shumë të madhe, që dhe ti e përmendë. Përmendë listën e famshme të monumenteve të Tiranës. Dhe na u tha që në djallë vaft, kjo kemi menduar, në djallë vaft Kinemaja, iku Kinemaja, por ama do firmoset lista. Nga i moment, kanë kaluar 6 vjetë, dhe ajo listë ende nuk është firmosur, dhe ende vazhdojnë të masakrohet. Pra, dhe të themi a i qedim moral i imi dhe i Shkrelit, vajti, o mirë, o mirë, Shkrelit s'ka qeduar, jo. Ok, Shkrelit s'ka qeduar. Dhe i qedim i imi moral nuk vleti. Një gjë tjetër në për cilin e qeduam tek ajo kinema, ka qenë fakti që ajo kinema do prishet dhe do ndërtohej, por do rindërtohej fasada sipas projektit origjinal. Tani ti të lutem, mu kthe ke kjo që sot pas 6 vjetësh le lista e monumenteve që vajti në prua, pra u zhduk,
Por ndodhi edhe tjetra që dhe Kinemaja, të cilën ishte totalisht e kontrollueshme që të rindërtohej, sepse udhaleja është dhënë me këtë kusht leja, nuk u rindërtua. Dhe ai objekt, prapo flas me përgjegjësi, prapo flas me përgjegjësi, ai objekt ka marrë lejen e shfrytëzimit duke mos respektuar projektin. Pra të vin tani tek realiteti ku jetojmë. Ajo që them unë, ajo që them unë është kjo që të lëmë njan a një të kaluar shumë të largët dhe jo ligjore. Unë po them që në gjithë këtë periudhë vite, sidomos në periudhën e fundit, të themi pas viteve 2003-2004, është rënduar jashtëzakonisht situata në qytet. Ne nuk mund të themi që ky qytet është i pabanueshëm. Nuk mund të themi që ky qytet është i pabanueshëm mbi pikpamje bukurie, më pëlqen apo nuk më pëlqen. Po. Ka në radhë të parë ka një ligjshmëri që është ligji urbanistikës dhe rregulloria urbanistikës. Pasi zbatohet kjo, del në skenë, më pëlqen apo s'më pëlqen kjo arkitekturë. Problemi këtu është që në mënyrë sporadike, der nga fundi vite 90, pra 88-89, rregullore urbanistikës nuk është zbatuar, dhe në mënyrë, edhe këtë e them me përgjegjësi publikisht, në mënyrë gati totale, pas viteve 88-89, rregullore urbanistikës nuk zbatohet, e cila është i dokument ligjor. Kush nuk e zbaton? Bashkit, sepse nuk është thjesht çështje Tirane, këtu ne po flasim për Tiranën, po bashkit. Në rastin konkret, me gjithë po flasim, lutem, me qenë se po flasim për Tiranën, të lutem, të mbaroj. Po po shumë e rëndë kjo që po thuat. Absolutisht, po e them për herë të parë publikisht. Nga ligji, bija po të them, edhe një herë që ta përsëris më saktësisht. Nga rregulloria e urbanistikës, që ka 120x nene, të lutem, zoti Biçoku. Nuk rëndsi ka sa nene ka. Me saktësi sa e ka. Po s'ka rëndsi sa nene ka. Nuk zbatohen, ligjërisht nuk zbatohen më shumë se 2, 3 ose 4. Që do të thotë, për vetëm nen i cili përgjithsisht zbatohet sepse është i detyrueshëm dhe të çon në ligj, në gjyq, po nuk e zbatove, është neni i distancave. Pastaj densiteti i popullsisë, densiteti i ndërtimit, sipërfaqet e gjelbëruara, e gjithë këto të tjera nuk zbatohen. Po, një minutë, të lutem, kur ta mbaroj unë, e vazhdojmë. Pra, një minutë, se kjo është pikë e rëndë, thua se nuk zbatohet. A ka mundsi ta mbaroj unë? A ka mundsi ta mbaroj unë? Jo, çfarë edhe këtë din gjithë burtesa, gjithë burtesa. Jo, ta mbaroj unë. Jo, si e shohim? Jo, si vetë kjo është se shohim. Po, jo, se kemi vetëm pasi të lutem, jo si shohim zbatohet. Po, jo, a ka mundsi ta mbaroj? Ta mbaroj, Chelsea, një minutë. Ta mbaroj. Vetëm. Jep shumë gjëra. Po, ja ta mbaroj, ta mbaroj. Do ta mbaroja. Vetëm pasi të kemi mbyllur. Po, se ke hedhur tre bomba dhe s'po lëvë gjë brasë. Vetëm pasi kemi mbyllur këtë çështje, pra çështjen a zbatohet ligji apo jo, pastaj mund të themi që kjo ndërtesa këtu e cila me ligjin është i përputhur, më pëlqen e verdh apo s'më pëlqen e verdh. Ajo çka ka ndodhur dhe gjithnjë më tepër tashmë është kthyer në sistem, është pamja vetëm vizuale, të jemi në rregull me letrat dhe pamja vizuale, por ama se si qëndron në raport me jetueshmërinë dhe jetueshmërinë e bën këto koeficient, nuk e bën. Është i verdh apo është i kuq pallati, po e bën koeficient. Vetëm pas kësaj mund të vazhdohet me pjesën tjetër, a është i banueshëm apo jo qyteti. Okay. Besoj se me këtë i dhash përgjigje pyetjes tënde, pra nuk ka kuptim të themi i banueshëm ose jo. Qyteti pa par një liçmërim. Po ju thatë që qytet që nuk zbatohet pjesa më e madhe e ligjit. Atëherë, ja mirë, mbarove ti, mbarove argumentin. Fal, këto zë bëni si është. Mbarove argumentin jam me ligjit. Po ju nuk e mbarova dot, kur bëri pyetjen ashtu e tushëm apo jo. Sa më pret fjalën 10 herë. E kupton të thatë qyteti industrial i tjerë. Shiko, një qytet i banueshëm ose jo është kontekstual. Jo, nuk është kontekstual. Absolutisht është kontekstual, në mesin nuk ka rregulla. Në epokën e zorë artikullit, pra, ka një ligj të vajdashur. Sinqerisht, ka një moderne me ligj, e kupton fal. Jo, ky ligj nuk zbatohet. Ma e fon jo, ky ligj prit se ky është një ligj, do hy më mbrapa ke ky ligj këtu. E kam me atë burrin aty në fund. Tani. Po. Sepse brenda një kohe shumë të shkurtër, Lamja tha dy gjëra kontradiktore. Spari tha që nuk zbatohet, pastaj tha ti jemi formalisht me letrat në rregull. Tha dhe qëtë me tre nenet. Tha dhe para kamerës si qëtëdojmë të nësa. Kemi qëtëduar në ca momente, tha. Pata qëtësin, pata qëtësin, të dëgjoja, por realisht jam shumë i befasuar. Pikërisht nga ty. Sepse, do të themi diçka, unë nuk jam, ashtu si që ketë qënë ti në kryetar bashkije që mbuloj dhe urbanistikë. Duke qënë se unë kam një tjetër formim, unë e kam ndjekur qështje në urbanistikës për sa kohë jo, më falë, e shi këtë qënë kretar dhe unë kam që punë në shojmë, jo, se përkohet. Jo, ndryshojmë, sepse në rastin tëndë,
ti ke qenë nën kryetar me atribute dhe me përfshirje në zonë urbanistike, qoftë edhe formale. Qoftë edhe formale, qoftë edhe formale dhe me qetësi. Me qoftë edhe formale, un po them që nuk kam qenë në pozita të tilla, por kam qenë shumë interesuar të çoj deri në fund çdo lloj ankese të ndonjë ndërtuesi apo të një banori. Dhe ajo që më ka rezultuar deri më sot është që dhe në ato raste ku unë i jepja të drejt ndërtuesit apo i jepja të drejt dhe banorit, më dilte përpara ligji. Ligji i vitit 1998. Një ligj paradoksal, kontradiktor dhe demode për sfidat dhe për zhvillimet me cilat përballet Shqipëria. Deri më sot, Bashkia e Tiranës ka kaluar komisione ndihmore, ka kaluar denoncime në prokurori, ka kaluar gjithë farë lloj padish, dhe unë të siguroj, që nuk di rast ku t'jetë shkelur ligji. A, nëse ligji ka boshllëqe, ka kontradiksione, ka mangësira, ka. Pastaj, gjëja tjetër që më bën përshtypje, gjëja tjetër që më bën përshtypje është se, dhe prandaj po më befason dyfish lamja sot, është sepse ligji është i vitit 1998, thash. Nga viti 2003, ti përveç se nën kryetar bashkie, ke qenë dhe punonjës ministri. Pra ke qenë funksionar, zëvendës ministër, funksionar i lartë, pikërisht në një ministri, e cila duhet normalisht të ndëmerte disa hapa. Ai ligj i 98-s ka qenë demode që në vitin 2000, që në vitin 2001-2002. Kemi 12 vjet që nga hartimi atij ligjit dhe legislatori, as parlamenti dhe as qeveria nuk ka marrë absolutisht asnjë iniciativë. Ka një ligj miratuar tani për cilin mund flasim më mirë dhe flamuri, po unë të them që kemi dështuar të prodhojmë rregulla, kemi dështuar të prodhojmë procedura që ti imponojnë një zhvillim të qëndrueshëm shtetit. Thelbi i asaj që po them unë është kjo. Bashkia e Tiranës është kundër bashkisë e Shqipërisë dhe komunat operojnë mbi një bazë ligjore e cila në fakt duhet të sjellë konform atyre detyrimeve që keni marrë, qoftë kushtetut, qoftë kartën evropiane të autonomisë vendore. Ka 30 vjet Europa. Jo, të lutem mos, dokumente nuk është decentralizimi. Të lutem, ta them një sekondë. Unë po them një sekondë. A ka mundësi të përgjigjesh faktin? Një sekondë. Legjë, po kemi, po kemi ndërmend të përgjigjesh, s'ka nuk e di pse investohesh ti. Unë nuk gruan. Jo, nuk e kuptoj pse investohesh ti. Ta them unë, pse. Ta them pse. Po ju thua mua autonomia vendore, orë do të po them. Kjo është rregullore, nuk e kam me vete këtu, po po ta them matematikisht, të lutem. Bëj një pyetje. Bëj një pyetje. Ti përgjigjesh kjo. A ti përgjigjesh? Rregullorja urbanistike ka 123 nene, unë po them. Ti përgjigjem pyetjes. Ti përgjigjem pyetjes. Atëherë, kjo është dëgjoj. Një nga defektet më të mëdha dhe më vjen shumë keq sepse ke qenë pozicionin e zëvendës ministrit. Ndoshta nuk e ke lexuar kartën evropiane të autonomisë vendore, ndoshta nuk e ke lexuar manifestin urban. Ja ta themun, zoti Luponja, ta themun. Më vjen keq. Zoti Luponja. Po të drejtohen. Ka një lidhje shumë të thjeshtë urban. Duke besuar që gjithë ne duam një qytet tjetër. Po të them kaq. Që do të vendos në dispozicion disa dokumente europiane që fillojnë që me kartën europiane të autonomisë vendore. Ore, unë kam qytetin këtu, kam manifestin, kam në Evropë, këtë qytetin evropian do të fillojë. Për të kuptuar, ta them, Në rast se nuk arrini të kuptoni se sa të rëndësishme janë dokumentet
Ja, ja, atë, ja, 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 ti përkuptosh gjë. Ta thot, dëgjo, manifesti urban. Pa, manifesti, pa, manifesti partisë komuniste. Të drejtat urbane të qytetarës, dëgjo në mundi, ja, janë nga dokumentet më të nësishme e gjyra që përsaftojnë që përsaftojnë që përsaftojnë Manifesti përcakton të themon. Atë që s'po e thoni dhe nuk po e kuptoni. Pra thuaj drejt që taj. Po është konsum kohë gjithë. Nuk po e thjesht për konsumuar. Një minutë, tjetër mëra. Do, lame. Po jo më puni dhe mund të bëni manifesti urban. Në një emisë të lutem publik ta themon. Manifesti urban përcakton midis të tjerave, përcakton dhe çfarë quhet një qytet i qëndrueshëm. Sustainable City është koncepti mbi cilat. Pasi ligji ka përcaktuar cilat janë konceptet e ndryshmërisë vllajtash. Edhe këtu që Tirana është e qëndrueshme. Po jo, më jo, nuk po, o, po fatos. Po çfarë do të po flasim për Tiranën tash? Unë nuk po bëj. Tirana ka zona, ka zona të qëndrueshme, ka dhe zona të paqëndrueshme. Më vjen keq, dëgjoj, më vjen keq. Edhe jo më vjen keq. Ai shkrimës bërë ku Tirana ishte e paqëndrueshme, gjithë janë thelluar 10 herë këto 13 vjetësh ka qenë krejtësisht e paqëndrueshme. Ne po flasim, dëgjoj, unë nuk jam vjen keq. Ka mundësi të them për gjë shumë thjeshtë. Tirana e paqëndrueshme është Tirana e periferisë. Për çajimin e, për çajimin e. Tirana e paqëndrueshme është e pajetueshme, është Tirana jashtë vijës. Unë bëra dy akuza e farkës. Tirana e kafarit, Tirana e dajtit. Tirana e gjithë suburbit, e cila rrethon qytetin, është absolutisht e paqëndrueshme. Vjen një xhiro në kafshar dhe shiko se ç'a ndodh ke unë. Do vjen ke kafshar, or zoti. O tani, a kam si ti marrim me radhë gjëra? Shiko se ç'a. Po, është çmenduria, është çmenduri. Por unë nuk mund të lule me ç'a po përgatitet atje. Jo, po pra, o tani, unë nuk mund të bërtas atij kafsharit kur shoh që po mëzihet edhe se ti fundit brenda qytetit. Dame, dame, dame. 9 pallate, 22 katshe, po përgatitet për kaluar në krotën e Republikës. Po, tek kthesa e kamsës. Po, dhe më mirë, po, do unë them, inshallah bëhet aty si ti kaçi që të mos të bëhet aty ka se ke liçeni. Po, mos të bëhet ke liçeni. Edhe ca 22 katë. Jo, jo, po them, duke u bërë 22 katë, kashar nuk do mbahet ke liçeni. Dëgjoj, ky është problemi im. Inshallah them unë bëhet në kashar. Sepse kështu do shpëtoj, dhe nuk do më bëhet 22 katë siç po bëhet. Ato nuk po bëhen ke liçeni. Po do bëhen jashtë vjes liçenit. Jo, e di shumë mirë që liçeni ka një vit kufizuese. Tek stadiumi që më sa parçë, bash me parçë, stadiumi që më stafa. A mos ta thuash do të Botet publicitare këtë e një përgjimin. Unë po të themë me hajsh këtu një. So, jemi këtu e sërish transmitim, ju lutem, ju lutem. Jemi këtu e sërish transmitim në vetëm Zoti Kuqi, po të skutëm për Tiranë, po. Po, vetëm një sekundë për se të bërë. Unë nuk kam... Do t'i kërkurin ndjes... Nuk ka gjë me... Jo, qarë, do t'i kërkurin ndjes Zoti Kuqi vetëm një minutë. Po. Përmënda disa dokumenta më parë, sepse realisht do doja që edhe Fatosi, edhe Artani, dhe kushdo që është i shqetësuar për zhvillimet urbane në Tiranë, kuptojnë mirë se ku qëndron problemi po. Për të vendosur gishtin mbi plagë. Dhe në rast se ka ndonjë arsye, sepse Bashkia e Tiranës sot, po dhe bashkitë të tjera në rang kombëtar, nuk mund të hecin dhe nuk mund të realizojnë vizionin e tyre, është pikërisht një kuadër ligjor i amortizuar, pa folur këtu për një sër e sër problemesh. Okay. Unë përmenda disa dokumenta. Unë përmenda disa dokumenta. Po janë kolonat, mbi të cilat shtetet europiane janë të ndërtuara. E thot edhe Shkreli vetë në këtë artikullin, kuadri ligjor i parë është plani urbanistik të cilin kryetari yt i djeshëm, se sot nuk e kemë, e ka premtuar në vitin 2000, Dhe e bëri realitet. E bëri realitet. Tani. Kur po ikën? Tani. E bëri realitet. Jo, nuk është bërë akoma. Ka unë se kam parë. Tani. Fatos, nuk bëhet një plan as për 2 as për 3 apo 4. Edhe më mirë mos e shofsh sot sepse do jetë në një terror si ai plani urbanistik. Jo, ose pse si para gjykon domethënë. Fatos, nuk i shërben kjo. Minutë Shalc. O Shalc, ju kam thosur edhi me ndërprer njerëzit që mos flasin më burr, na lë të flasim. Jo, se ndërprer çfarë? Sa herë mor fjalën që ndërprer kush? Dëgjoj çfarë desha të them. Ka një ligj fare të thjeshtë, ka një gjë fare të thjeshtë që e shef me sy, nuk ka nevojë as për dokumenta asgjë dhe që është i sankcionuar në atë planin që përmendi Lamja. Është kjo rregulloren urbanistike. Është raporti shesh ndërtimi sipërfaqe ndërtimi. Domethënë, në qoftë se ti
ke 1000 metër katror truall që e ke privatizuar nga shtëpitë e X-it, Y-it, Z-s, kupton? Ti në këtë truall mund të ndërtosh jo më shumë se 1.2 dhe nuk është çështja e distancave që thot Lamia vetëm që respektohet, por jo, është ky, është raporti i sipërfaqeve, domethënë i katëve të ndërtesës. Pra, nëse ti ke 1000 metër katror, ti më fal mos më pret, lutem. Ti duhet ndërtosh 2000 metër katror. Dhe është jo më shumë. Dhe fakti që nuk është ndërtuar në përputhje, nuk do thotë që leja nuk është dhënë atij. Minut, minut tash. Fakti që nuk është tash ti un të po them. Si po them? Hajt të shëtisim në Tiranë dhe të shikojmë se si është respektuar ky. Sepse nuk është respektuar në shumë shumë në rasteve leja e Bashkisë Tiranës. Jo, një me dy. Jo, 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 atje, atje ke kinema shtabëndori, po flet jo. U foto, nuk është foto me teknikë. Edhe ajo është pra përgjegjësi e institucioneve. Jo, jo, ma jep fjalën imam. A ka mundësi të ndajmë se do prema jam ora. Mbaroj se do ta mund. Ta mbaroj ti të shalcë se duhet të jetë në periudhën e shalcit. Sepse nga jetë duhet flasim me gjera konkrete, ndoshta disa që janë jashtë Tiranës nuk na kuptojnë, po prap mjafton të shikosh aty mbrapa Akademisë Arteve ku ka mbaruar kryetari juaj edhe shkollën, edhe që duhet kishte edhe një doktor gjithë jemi. Po, minut, minut, mos përrel. Aty kishte ngel një vile vetme rrotull 3-4 pallateve që janë nga 10 kate dhe këtu po kujtoj një gjë që në kohën kur Shkreli flet për ndërtimet e larta që po mbysin dhe po mbysin qytetin që s'ka forcë, po jo, ishte kohë e brojtës që ndërtimet ishin deri ke 8 katëshet, ndërsa më vonë shkon në 10 katë. Minut, simo. Minut, tani aty... 17 katëshet mbrapa prokurorisë është bërë në brojtës. Ta mbaroj, me gjitha dhe mund t'i masim se kur janë ndërtimet e larta. Ska, kohë ramës binë në të katë. Minut, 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 të mbaroj aty. Po ima ke Toredrinin, Toredrinin kur është edhe aty, mos e ktheni në luftë. Jo, jo, fatosa edhe katet janë kanë problem. Katet janë ulur në mënyrë drastike në Tiranë. Edhe aty në mënyrë absolute. Po bëren pa kate, po e zgjerove më shumë aty dole po. Edhe edhe shiko, edhe aty mbrapa Akademisë së Arteve, ku midis atyre pallateve, mund të kishte të paktën një shesh ku të lunin ata fëmijë. Zoti, zoti Lubonja. Ju keni dhënë leje për një pallat tjetër. E ke parasysh ku flas? Mbrapa Akademisë. Zoti Lubonja. Është domethënë një gjë e papar që. A di që paradoksi më i madh ka qenë? Paradoksi më i madh deri para 2 vjetësh ka qenë që bashkia jepte lejet ndërkohë që nuk kishte mundësinë e kontrollit dhe penalizimit. A e di që janë disa ligje? Një sekondë. Nuk është e vërtetë. Po juve duhet dini vetëm një gjë, është e vërtetë që mbi 60% të pallateve në Tiranë. Zoti Kuçi tani se ajo është vetë. A e di? A e di? Arsia nuk është alibi që kanë bërë alibi ose lartësi. Zoti Kuçi. Ka ndodhur katastrofë. Mos jep më leje atij ndërtuesi që të ka respektuar atë. Ja ke dhënë prap leje. Zoti Kuçi. Zoti Kuçi. Tu nuk kemi shku tek më e keqja se zot ju po thoni jo, më e keqja zotëri është kjo. Që këtu qyteti u bë, mund të jap një shembull tjetër. Si një, u bë një prej qenë që ka qyta Aurel Plasari. Prej qenë. Do me dhenë, njerës që u vërësullën me filozofin mordi e fugji, që thonë italianët, kafsho dhe ikë, dhe gjej cop truali, e thot Shkreli këtu të gjitha këto, dhe vazhdojnë, gjej cop truali, e ndërto që të marim maksimumin e fitimit, disim duket shpesherë, pa asë një loj, pa asë një loj, kur ndodhë kjo është të mërshme, dhe kjo, kur ndodhë kjo është të mërshme, kjo ka ndodhur, dhe kjo do vazhdojnë, dhe kjo do vazhdojnë, dhe me që jam këtu me zotin Kuçi, prit se ka dhe i kritik për zotin Kuçi, një minutë, se ka dhe për zotin Kuçi, ka të patë 4 vjetë, që në Tiran nuk jepet asë një palat mbi 9 kate. Vazhdo. Një moment, se përse që ndodhë, ki shikon një palat 12 kate, dhe thua, shikon që palat kanë dhënë. Tu, jo vetëm që ka zgjerime në bazament palatëve, 25 kateve kanë bërë, që 60% e palatëve në Tiranë nuk i bëtë e kohë. Nuk i pradosin për të kanë shkenë. Zodi Kuçi. Desha të cemë diçka, desha të cemë diçka, Zodi Kuçi, të lutem se... Se janë 8 kula që po ndërtojnë me 20 kate, ti duha se shdera si palatë. Ata janë në planë regullus, për të janë. A, në planë regullus, për shpër për shpër për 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 institucional, a mund të ta jap përgjigjen tuaj? E ke sjellë përgjigjen time. Përgjigjen time. Është plani më i mirë që do të jam deri sot në mënyrë absolute. Përgjigjen time. Të lutem, a ka mundësi tani? E mbarove ta them. Ata janë më shkruar. Nuk po bëj batutë. Jo, jo, si disha ti them se kuçi se. Do të flasim se analizojmë. Po do flasim për të gjitha ato që kemi qenë. Do flasim për të gjitha ato që kemi qenë. Për atë plan rezultat. Shikoj ja ku është plani francez. Ja më kujtë, shikoj. Po pra, dëgjoj. Në çopse, dëgjoj ndonjë ato ashtu. Të lutem, unë jam i lumtur që është
të mrekullueshëm. Është nga gjërat më të bukura që ekziston. Sa i bukur, ëh? Ja zakonisht. Zoti Shkeli, po mundohet të dyshoj të shihet atë ja. Bëra një. Ai ka dyshon ti për shihet. Dgjoj, po ti atë kërkoj. A ka mundësi sa të kërkoj aty? Unë kërkoj atë fotografinë aty në mes. Çiga. Çiga, çiga, çiga. Çiga, çiga çato, çiga. Atë kërkoj. Po s'është ai po ndron. Po ndron, ndrimi nuk duhet bër. Ai është plani dhe duhet respektu. Ne prandaj luftojmë që të ketë një kushtetut. Ata që të vëmë aty. Të lutem, ke plani ky është kri. Ne luftojmë, bër një akuzë. Po sigurisht ti për. Çfarë duhet bëj? Ke luftuar ti fat, ti ke luftuar. Se ke firmuar. Ti ke luftuar. Para xhep. Edhe atë. Edhe një sekondë do të kuçi. Po jemi ne këtu ti paguhesh, ne s'paguani asnjëri. Pra jo kjo është jota. Ti arkitekt. Po pra ne vi për qytetin, ti vje për xhepin. Jo jam gazetar, gazetar të paguaj një anë. Ti je gazetar që ti paguhesh vje. Çli dhe gaga. Kjo është gazetar paguaj. Kjo është lufta. Ka mund të hahet edhe toja unë. Ti lufton. Ti lufton që të marrësh le për ndërtuar më tan. Nuk ndërtoj. Po po. Ti ajo plan që është aty, ai plan ti lufton që të marrësh le për të projektuar dhe për ndërtuar. Ka bojë dira. Ti ke një problem personal me Ramën valla. Mos na i transporto problemet personale. Mos na i transporto. Po s'ka më jap ke. Po sigurisht po jo valla. Jo më. Është më gjatë kjo është rajoni, po nuk është aty. Lërmë çfarë thotë se thot personale. E kam dhënë me këtë. Absolutisht që personale. Në zona të tëra thot po eliminohen parqet dhe sheshet rekreative. Patjetër. Dhe ky është një skandal. Po priten pemë të vjetra dekorative. Po thotë botë. Ky është një skandal. Po thotë botë shtatë do të prishën godina që transmetojnë një vitet të çuar të spektatorëve datën e artikullit. Dhe ky është një skandal. Ai artikull është bërë në 97-ën. Po kur Tirana. Po ky skandal është katër fishuar. Jo, jo, jo. Ju kishin frikë aviatorët ta shikonin nga qielli, e ditë apo jo? Po e ngatron me kandarin. Nuk ka mundësi të jetë një vend ballkanik. Ti ke folur për prishjet zone rezidenciale. Sigurisht, po. Bloku, na ke fol. Po ti e ke projektuar për të prishur zonën rezidenciale që ishte mbrapa piramidës. Jo, more. Po ajo lista me 90 banesa që kemi bënë lajme, është zona e bllokut aty. Ai ke projektuar. Jo, nuk e kam projektuar. Ai ke projektuar ti pallatin mbrapa piramidës. Absolutisht. Jo, të lutem mos e ktheni. Absolutisht. Ke bllokun s'kam bën si pallat. S'kam bën pra, duke diku se ka bën. Ti ka bën studia jote. O tani fatos. Shko ke shko në komisionin hetimor, më jeto dhe ti dhe do shohësh se kam bërë. Po ti të shpëtuan në komision. Ti nesër të thashe theme një kam shpëtu dhe unë njërë tjetë të thashe themeve. Kam shpëtu dhe unë e di mirë. E di shumë mirë ku ke ndërhy. Ti ke ndërhy, kur unë akuzohesh asë drejtori instituti, që po japë kishave ortodokse restaurimin e kishave. Jo, jo. A, kjo ka qenë akuza ime. Për vjedhesh. Jo, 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 shumë gabim. Dhe, se të konsideroni, ishin aq hajvan njerëzit. Shiko që bërë atë ishin, aq hajvan, sa me ndoni që dhënja kishës për saurim, është i këtesh pra në kishës. Zonë, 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 kush e ti që ishte për kishës. Zonë, kuqi. Kjo ka qenë akuza. Zonë, kuqi. Do ju marë të dy dhe me planin që ndërstejarë. Kam një orë që përkërkoj një. Zoti Shkeli i Shqipërisë që ka bërë për transmetim. Çamuri Civika valla. Jo, jo, jo. Ta zoti Biçokos po flet. Jo, mos e bëj kot, jo pra, unë do ta mbaroj. Mirë, ta mbaroj, mbaroj fjalën. Po. Ë, zoti Shkeli, vjen keq që dhe ti në një moment caktuar ren pozitat e asaj për cilën akuzove Lubonjin, pra të akuzave personale. Dhe më akuzove mua personalisht duke më thënë që unë kam firmosur se planin e qendrës së Tiranës, plani francez. Të lutem, më akuzove personalisht, të lutem. Jo, pra jo. Bëre të njëjtën gjë për cilën akuzove të tjerë. Tani, a ka mundësi ta mbaroj unë? Atëherë, edhe këtë po e bëj publikisht sot një rrëfim që nga dita e rrëfimeve kjo. Të dëgjon dhe i Rama. I kam lënë, unë i kam lënë të dëgjon dhe i Rama. Unë i kam lënë kryeministrit të kohës një memo timen me firmë për fat keq pa vul, sepse mu më huaj drejta ta vulmbrosja që të merrte numër protokolli, po i kam lënë një memo në të cilën i shpjegoja vërejtjet e mia për atë plan, të cilat ti njeh shumë mirë dhe di shumë mirë çfarë kam patur. Unë më shumë se kaq në pozicionin tim nuk mund të bëja sepse do quhesha plan Prishës. Normalisht nga çdo shqiptar normal që do thoshte si ka mundësi ti tani del po del kundër kryetarit. Po mirë, ku i di fatosi pozicionet tona që na akuzon. Po ton, jo, si po ti jam dakord. Ti bën ditë pozicionin tatë, unë e di. Njëri nga ja vazhdoi e ka firmosur. Kam mundësi ta mbaroj. Ashtu dhe, edhe ky është një rëfimi imi për atë plan. Dhe i vërejtjet mia. Se në do t'i bëj zoti Fevziu, vërejtje, ose një emision, më vete le ta bëj, nuk duhet merë më me planin. Një, bërë një deklarat tjetër që ishte shumë e pa... Do të nxjerr ty dhe Lubonjin atje ta shpjegoni. Bërë një deklarat tjetër, zoti Shkeli, shumë e pasak, duke thënë që nuk ndërtojnë mbi 9 kate. Jo më larkë, si sa disa muaj më parë, u dha një 20 ca katëshe tjetër, e cila nuk është asë në planin francez. Ku u dha kjo, mama? Po, ka një vit që s'mlidhet kërëtoja, ti thu 2 muaj para. Ja, pa ta themun, kërëtoja fundit është mbledhur në prim vitet kalum. Po, dhe ka dhënë, jo pra, po te para disa muajve. Dhe ka dhënë, një objekt, mbi 20 ca katë, mu në buz të
park të Zotë Tiranës. Tani ne mund të flasim sa të duam. Mbi ku është vërtet kjo? Po, o lame po të Barceloneta po. Jo, jo, nuk po. Kush është vërtet? Lutem, kush është vërtet? Kush çfarë nuk është vërtet? Që kjo është domi ndërtimi për pallatin 20 kaç, buzë. Zoti Kuçi. Nuk është buzë parku të mbrapa stadiumit Qemal Stafa. Zoti Kuçi. Jo, të lutem, një minutë na dëgjojnë të gjithë. Po të bëj një pyetje precize. Është dhënë apo nuk është dhënë? Jo. Po pyet, është dhënë apo nuk është dhënë? Kjo leje ndërtimi mbrapa. Ah, po tani po. Po është dhënë mbrapa. Zoti Kuçi. Po nuk është dhënë, ka problem gjë. Ka problem ta. Dhe në fund të vetëm Tirana. Në fund të historisë, dhe në fund të historisë un prapo them, nuk është çështje katësh. Në momentin që ne e bastardojmë çështje katësh, është prapë devim. A marrë sa të do gjykosh normalisht? Po ja ky është gjykimi. Flasim që në Tiranë nuk bën ndotesa mbi 9 kate. Diskutojmë. Po përveç se atje ku neve mendojmë ti. Ora ka mundsi tani mos ma mos. Ne voluntaristë, dua ta jam, dua sa jap. U kjo është ajo që më vret në këtë qytet. Voluntarizmi. Nuk të mund dot duke uzime llafe çu. Letëm let ta flasë ta them. Po se ja preva dy në nuk kam si fillojon se ky është futbolli sa ka dot tani se nuk ka. Unë nuk e kam. Kam si ta mbyllim. Tani se nuk ka sense për të vetën kur deformohen. E kemi artikullin, ajo që artikullin. Ajo që jap shembull. O, zoti Lame, për të sfolë pjesën e parë, po jo të mos ta mos thësh deri në fund të dytë. Po, janë nxit sot. Po, ka ka inatin me pjesën e parë. Po, them vetëm këtë. Po. Në qoftë se zgjon një pallat me 20 kate, që nuk është zonë e ndërtimit për atë pallat, po nuk po ju kësaj historie se nuk ka rëndsi. Dhe në qoftë se po le më të mbaroj pak. Atëherë po ndërtohet pa leje, sepse është një zonë. Ka mundsi, ka mundsi të mbaroj më Lame. Atëre, po them, shacia, po ndërtohet pa lejë në pallat apo është unë? Zoti Kuçi, se s'ka nuk të le varet bare. Zoti Kuçi, në qoftë se unë zoti Lame refuzoi, refuzoi, refuzoi të bëhem pjesë e një debati të tillë. Shterp. Ora është dhënë apo? Zoti Kuçi, zoti Kuçi, ti thuan refuzoi të bëhem. Ti ka fol flamuri fare. Refuzoi pra sepse do të bëj artikull. Sepse ai është një gjyqtar, nuk është gjyqtar, mund të bëhet gjyqtar, po të denoncoj vllajdar, po të denoncoj jetë deputeti. Dhe un po them. Dhe un po denoncoj po them. Në këtë vend ka zoti Kuçi tani. Dhe un po them. Ndërto ka paleje. Dhe un po them që refuzon fare pjesë. Jo, jo, unë jam qytetar, sa mund të ta zgjidhësh të problemin. Në radhë të parë, në radhë të parë, në radhë të parë. Dhe nuk mund të thuash vllajdashur jetë nuk mund të bësh unë bërë pyetje. Je deputeti im. E bërë pyetje. Po, dhe i partisë time për. Atëherë mësoje. Por edhe ti je kandidat për deputet Tiranë. Jo, sot ako nuk jam deputet, jam qytetar. Të lutem mirë përgjigje. Ky objekt po ndërtohet apo jo? Duhet ta dish, duhet ta dish, duhet ta dish. Po mbaroj ose kam vënë mi fjali, po nuk do të flas. Edhe edhe për qytetar. Ora do të rimu përgjigje si qytetar, po trokaze. Po prindë do japi përgjigje. O zoti Lame. Po prindë do burse. Atëherë, o zoti Lame. E ke pa filmin Zekthi. Po prindë mos nisë. O, do fusë reklama. Ora ka mundësi të qetësoni. Ka mundësi të qetësoni 2 minuta, po fort. Po, po, po mos ndryma, po të lutem. Ne jemi në situatë të vështirë, po. Se qytetar, ky ka kontradiktë. 1 minutë, më valla, ka mundësi 1 minutë ose kam. Shikoj çka ka thënë. Do të kalojmë 1 minutë. A ka mundësi ta lini? Spotet publicitare kthehen për 1 minutë që të flasim, 1 minutë. Iko kryetar, iko. Ha dhe fillojmë. Jemi kthyer sërish transmetim drejt për drejt. Ke vetëm fjalën për vetëm mos të rryni pasaj zoti Kuçi direkt dhe zoti Biçoku. Vetëm sa më mos e personalizoni të lutem. Me këtë sjellje që po bën sot, unë nuk konsideroj qytetar, sepse për të dialoguar, do kulturë, do dhe un po të them që sot unë i kërkoj ndjes atyre që na ndjekin, sepse isha përgatitur për tjetër nivel dhe për tjetër lloj diskutimi. Unë kam marrë tu të debatoj për ide, kundërshtojmë njëri tjetrin, ballafaqojmë alternativa, të shohim se çfarë është bërë mirë, çfarë nuk është bërë mirë. Atëherë, mësoni ta mbaroj fjalën. Mësoni ta mbaroj fjalën. Po lërë ta mbaroj fjalën. Unë ndryshe nga ty, për kapital personal nuk mund ta shes qytetarinë time. Dhe nuk kam ndërmend as të hyj në politika shterpe dhe as të jap përgjigje asaj lloj forme pyetjesh. Ju po zoti deputet ka marrë kedera më vëlla, më the përgjigje, po shoh sa kamiona që dalin aty me bal. Apo ndërtohet pallata apo jo, ti nuk më thua dot për qytetaria. Ndërsa unë them, unë si nëm kryetari dikurshëm, i flisja pallati lanës tonë. Ditët flisja apo 2009. A jo, kjo shalca. Ne nisëm me shalca të bashkëpunimit. Edhe në 2009, jo jo, edhe në 2009 opozita, opozita po shumë për të ishte kol papasot jo. Jo jo, kjo ishte shumë e dobët. Mu më vjen se këtu do kërkoja, ndihmën e tash shkerlit, se tash shkerli di çdo gjë që ka mundësi. Do të kërkoj ai si tregoj ai pallatet e mia. Dëgjoj, është se ti vërtetës apo me llave rrotën rrotën. Edhe çfarë un di çfarë ti ke fut, un di çfarë ti ke fut, fut, sul në tilla nuk bën. Sinqerisht, mos flisni me gjithë, mos flisni me gjithë. Sinqerisht, mos e mbani, mos flisni gjithë. Sinqerisht, çka kjo të thosur,
Pa, vërtet, ore zotri, unë jam qytetar, një përgjigje. Kam për një qytet shëndetshëm. Është ky pallat apo është? Me mënyrën se si bëhet. Ti po të thotë pallati atje, e ke dhënë lejen ti fillon edhe bën këtu. Zoti Kuçi. E pra, përgjigjë pra. Pesë seria ke marrë. Përgjigjë se mori që po të bezdit. Pra nuk do përgjigje. Jo, nuk do përgjigje, do përgjigje zoti Kuçi. Jo, po jo, do hyn kështu. Jo. Jo, po mbaroj. Po sa dashur, ti nuk je as deputet, as kryetar. Unë dua nga deputeti që ti përgjigje teknike. Jo, më vla dua nga deputeti. Po s'është zotri deputeti, se ti je deputeti i qytetit, ti në deputeti partisë. Kam një arsye më të lartë. Po s'është deputet o burr. Jo, jo, ti nuk jam. Unë dua përgjigje për këtë objekt. Po s'është për deputeti, për më tepër. Po çfarë? Për më tepër që më bën. Jo, unë nuk e gjor nga kjo. Për më tepër që më bën një akuzë direkte, më tha pallati. Po lëmë se i dorë të pëlqen. Jo, më nuk ka akuzë. Po më urdhë ja, ta sa më. Jo. Ja që asaruar. Unë jam gati. Po jo, më do flas. Ja asaruar. Unë jam gati të prish emisionin këtu. Unë jam gati të prish emisionin. Ose më nxirr. Ta them. Ose më nxirr. Ku janë pallatet e mia? Ose ndua që ai zot ja them. Ose do të thotë gonja ku i ke. Ose ai aty do të kërkoj të falë. Ose të ndjen gonja e mia nuk të le. Po ne ke zoti Fevzi. Do t'i ajë fjalën zot kush. Po mos u jo. Ata ja përgjigjem. Ora do flas. Ata ja përgjigjem. Po çfarë përgjigje do të jap? Nuk të lejo. Po ne nuk flas. Dëgjoj, po flisnim për shtërpërsi. Po flisnim për shtërpërsi argumentash. Dhe un thash, që do të vinë 2000. Prit pa të japi përgjigje. Po sekond, duro, një pamje. Un po thoja. Ora 1 minutë më pas. Bravo. Atëre je aq i acaruar. Do të vi un shalsi të ndim pastaj. Bravo. Je aq i acaruar dhe i verbuar saqë as atë që kam thënë nuk e dëgjuar. Un thash, në 2009, edhe kundërshtarët e Bashkisë Tiranës e sulmonin Bashkinë e Tiranës duke thënë pallati i Lanës. Kaq, un nuk ta akuzova ty. Un thash për shtëpësinë, Më thuaj vllai dashur, dakor, pra ku sqaruam që nuk bëhet fjalë për pallatet mia. E dyta, më thuaj akoma nuk jep përgjigje. Votuar për natyrisht që ka votuar në atë zonë jo për zotin Shalci po për unë po votoj unë po pyes deputetin dhe ishim kryetarin tim apo bëhet ai pallat aty apo jo sinqerisht kaq vëllai jam shumë i qetë ti ke votuar për partinë konservatore po filloi zoti Shalci të pyesi për pallatet që janë bërë ku ke qenë në politizoj le të thoj zoti Kuçi nuk po shpërndaj shtup që çështja e pallatit çështja e këtij pallati unë e hapa vetëm sepse më tha që nuk po ndërtohen me pallatet e zoti Kuçi unë thash nuk është vërtet zoti Kuçi është tensionuar e çik domthonë se tash po degradon fare diskutimin tash unë kuptoj pse Lamia ka dalë në pun çadesha nga kjo Të s'po e kuptoj du. Nese. Që ka dalë lame, ore zotri. Të vëndë. Po, mos i përgjë një vërë njëri, ose super humor është. Po, zotri Kuçi, po. Ta këthejmi qik debatin në një hulli pak më normale, du. Nuk, unë personalisht jam shumë i ashpër me modelin që ka projektu Bashkia Tiranës, po për mendimin tim nuk është çështje emrash. Do të thonë nëse ka një emër për të përmendur, është personi politik përgjegjës për këtë punë, që është kryetari i bashkisë, do të thonë. Unë nuk kam problem me çka çdo lame apo shkrelë apo flamuri. Apo flamuri, do të thash. Do të thonë nëse është për të diskutuar këtu, duhet diskutuar modeli bashkisë. Unë kam modeli bashkisë sipas këtë po duhet të sqaroj. Unë kam kontestimet e mia të thella në mënyrën se si Bashkia e Tiranës ka menaxhuar qytetin e Tiranës kryesisht në 10 vitet e fundit. Nuk ndaj absolutisht mendimin me shkelin, por jo e personalizuar kjo duhon, sepse kur shohim plane dhe projekte të tilla, dhe këtu ja vlen të shit kapim diskutimin pak më profesionalisht, duhon, modeli që është i projektuar nga Bashkia e Tiranës ka një zhbalancim të dukshëm, që me fjalë popullore mundohet Lubonja të argumentojmë atë çështjen e koeficientit ndërtimit në thelb thash, ka një zhbalancim të dukshëm dhe ky është shqetësimin përgjithësi i qytetarëve të Bashkisë së Tiranës, ka një zhbalancim të dukshëm dhe të dhunshëm midis interesit publik dhe interesit privat. Interesi publik është hapësira publike, trotuari, lulishtja, trafiku, transporti, emthethash, nërkohë që interesi i ngushtë individual është maksimalizimi i intereseve... Cili është defekti në këtë plan?
Jo, prit, prit, prit. Durat është. Po, po, po. Ndoshta djesh defekte tani nga një plan është shumë. Ja se po tregoj edhe sikush. Po kam vënë fotografinë ne. Kuptojm, po asnjë qytetar nuk kupton aty nga çse po. Jo, ja sqarojm, mund t'ia sqarojm ne. Mund t'ia sqarojm. Mi pra dakord, po mund t'ia sqarojm cilët janë çmimet aty. Ai është vizioni. Po më lër më bursë ja kam për Tiranën. Un kam kontestimet e mia për këtë lloj modelit. Për mendimin tim, këtë lloj modelish e fusin Tiranën në një lloj dikotomie të parësyshme. Sepse në vend që Tirana të shtrihet me modele normale, të jenë një qytet me dimensionit njerëzor, imponohen Tiranës, për mendimin tim, intensitetet të tilla të parësyshme për një qytet si puna Tiranës, të denja për metropolitane shumë milionçe. Nga pikpamje personale, unë nuk e gjej të arsyeshme këtë lloj modelesh, eksaktësisht këtë lloj modelesh dhe nuk është vetëm plani francez, plani francez. Nuk ore nuk ka rëndësi opinioni jot personal. Ta mbaroj. Jo, por ti s'ka ka rëndësi, po. Do të zgjerrë atje, do të them. Jo, më jam dakord me poflas. Unë nuk po them se çajm kushtetutën sot. Unë nuk po them se paliçi më shkem. Jo, po problemi është se po implementohet ajo. Ne nuk mund të diskutojmë. Unë me dorën fola. Sa i ka marrë një okay nga çdo instancë. Mund të diskutojmë mbi çështje parimesh, por mbi çështje një ne kemi thonë nuk diskutojmë vendime gjykatës për burimin e tij. Zoti Kuçi ta mbaroj fjalën pra. Kjo që thonë nuk është e përgjithshme. Ta mbaroj, po. Shkel, të thash shumë njerëzisht, kam kontestimet e mia për modelin në të cilat ka ndërtuar Bashkia e Tiranës dhe ka projektuar qytetin. Dhe kjo është objektiv. Po, nuk ka kontestime, çfarë do të thonë? Po, punë mëdhe për ty, po të shih. Po, sigurisht për publikun. Ti po shpreh një opinion individual, kundrejt një opinioni kolektiv, e kupton? Titulli i këtij emisioni do opinion është demokracia. Po, ta mbaroj. Numrin mund të fal minutë, shkel se i duhet hap kështu. Po, mbarohet lutem. Dhe bëjnë një emision radiofonik apo lëzoj ditën radio në Bashkinë e Tiranës. Ai është vizioni për qytetin. Ai është përkthy aty. O Blendi, të lutem. Madje edhe planet e tjera të hartuara nga Bashkia e Tiranës. Po jo, më jo, do të mbaroj përpara se kam një. Ta mbaroj një minutë. Po të shih çose ashtu paktën norma normale etike, unë nuk as nuk po filloj me libër shtëpi apo si çka keni thënë. Ta marrësh fjalën kur është Lubonja me lamen, po. Madje çose është çështja thjesht ligjore, domthon ky plan ka një plan tjetër të miratuar që është në thyrje të këtij planit, shkel. Plani sheshit që për fatmir është më i mirë, jo, kjo do të ishte një katastrofë lamë për ne. Ajo është edhe më katastrofë, sepse jo, imponon sa piramida ça. Ju marr një ditë me planin e qendrës konkret, ju them, po. Un po flas për modelin, nuk është thjesht ky plan, kjo leje. Në këtë pallati filan. Është drejt, po. Modelin përgjithësi. Sa basketboll ndonjë. Është i ndërtuar me një lloj spekulimi, arbitrariteti me pronën, po të pyesim sot qytetarët e Tiranës, të jeni të bindur që janë të pak kënaqur me mënyrën se si jepen to leje ndërtimi, jo se jemi kundër leje ndërtimit apo sektorit ndërtimit përgjithësi. Përkundrazi, sektori ndërtimi duhet ndihmuar edhe në vështirësitë e situatës ekzistuese. Por nuk mund të ndërtohen interes, domethënë të maksimalizohen interesat private duke u demotivuar interesat publike. E para, e dyta. Në përgjithësi modelet e planifikimit të Bashkisë Tiranës janë në mungesë të theksuar të një konsulte reale publike. Me konsult nuk konsideroj, domethënë, faktin që dilet bëhet një monolog, domethënë, aty para kamerave. Kjo është fenomen jo vetëm shqiptar, është edhe jashtë. Por nuk konsultohen realisht grupet e interesit. Jam i sigurt që sa grupe interesit konsultohen, por jo grupet e vërteta të interesit, pjesa masive. Dhe rezulton pastaj në një qytet, në plane, ku pjesa autoktone e Tiranës sot është e demotivuar. Po. E demotivuar të zhvilloj pronën e vet dhe zhvillimet janë të sforcuar në ishuj zhvillimor, pse sa aty mpleksen edhe interesa të tjera. Dhe ajo çfarë un po them është akuzë e drejtë për drejtë. Por është pak të ndërtuar me argumenta profesionale. Unë nuk e kam më tepër se duhet pronar. Ti thua po i demotivon. Jo, jo, një njerëz me pronar të thotë që un jam me atë, un jam kundër. Ne përballëm buri dhe ne jemi përballë të çkemë. Mbaroj, lutem. Mbaroj zoti Kuçi po. Dhe asnjë prej këtyre planeve, kjo është më e rëndësishme. Asnjë prej këtyre planeve, domethënë që janë ndërtuar në 10 vjeçarin e fundit, nuk kanë dhënë një realisht një projekcion të që të kenë fituar qytetarin, që të kenë fituar qytetarin e opinionit publik të Tiranës pikërisht për shkak të këtyre mungesave të konsultave dhe për shkak të këtyre mbleksjeve të interesave. Po. Është këtu filloni. Vetëm diçka. Vetëm diçka. Diçka. Sepse zoti lëm biçosin apo biçopin ose kisha unë. I mora leje. Jo, kisha unë. Me jemu radhën nëse s'ja. I mora leje. Një sekond, lutem, lutem. Po.
E dëgjova me shumë vëmendje, flamurin dhe realisht do ta mirë kuptoja sikur mos ishte në pozicionin e këshilltarit kryeministrit. Sepse jemi në vitin 2010, nga 2005 deri në 2010, nuk kemi ende një ligj urbanistike, nuk kemi një ligj të planifikimit urban të aplikueshëm. Qeveria qendrore ka të gjitha atut, të gjitha prerogativet që të imponoi politika zhvillimi. Unë nuk arrita kuptoj sinqerisht se si mundet, jo të themun, në rast të se, ne po flasim për periudhë 10 vjeçare. Dhe natyrisht ky është mendimi im, debat po bëjmë domethënë. Ajo që un mendoj, madje mendje flamur, ti e di shumë mirë. 5 vjet, shi për shumë, kupton? Unë nuk jam... Jo, jo, me gëzuar i thashtë në përdo. Një minuto. Ta marrë, po? Kjo bëhe mision humoristik, po? Absolutisht humoristik, po? Absolutisht humoristik. Po? Pra, në 5 vjet, përfajsusi, apo këshiltari i kryeministrit... Se më thua gjëra me i natë, po thua i de, po? I kryeministrit i tregon bashkisë Tiranës, sepse nuk duhet ndërtuar. Ndërkohë që mund të jap arsye, jo absolutisht. Stazh duhet ndërtuar. A është e vërtetë që në 5 vjet nuk ka një ligj të planifikimit urban të zbatueshëm, sepse ai që është miratuar para disa muajsh? S'është kështu. Ne kemi objeksionet tona për kuadrin rregullator. Ti nuk po zbaton ona të gjësh një herë, pastaj jeni vakumi. Ne zbatojmë, ta zbatojmë. Jo ti nuk e kam me ty më shalt. Unë kam në rang republike. Unë sa do bëra një akuzë shumë të rëndë. Dhe po them, ai ligji që ekziston, rregullora që ekziston, nuk kishte thënë që po kishte thënë që unë ti më thua që neve nuk punojmë se nuk kemi një ligj. Po problemi personal me Edi Ramës është vetëm të mund të thotë është më bura. Shalje. Nuk e kam të tash po vetëm. Ose kuptoj më si mund të flasë shumë. Lubonja, Lubonja. Falemi. Nuk mund të flasë shumë. Lubonja. Ti më thua tani që nuk kemi një ligj. Lubonja. Po ti ke nuk e zbaton, po ta jam ligjish. 1 minutë. Po ato shumë sa më vjen ti më mora ti. Po. Tani, sem pyete çka ka plani, sepse shikoj që edhe Shkreli e mbron planin, kuptoti? Dhe un thash, kupton? Është hedhje tema. I jam referuar dhe kjo ka të bëjë me vizionin se këtu në fund fare duhet të fikim kundër planit. Po nuk bëjmë gjëra tani e partizanëve. Pse jam kundër? Po citoj përsëri Shkreli. Po do ta heqë. Po minutë, jo, ka rëndësi sepse shiko çka ndodh këtu. I them edhe qytetarit kryeministrit. Po se desha ta them këtë. Në kohën kur i duhej pushtetit vota Berishës në rast, po e akuzoi Edi Ramën. M'fal. Po, tamam, që po shkatronte shtëpitë e vjetra, po shkatronte memorin historike, mbrojti dhe shtëpitë me qerpiç dhe un jam për të mbrojtur se ajo është pjesë e kulturës materiale, kupton ti, atje ku është mbrojtur, shkon Stamboll, shif se si ruhen shtëpitë prej druri etj etj, ha? Po. Dhe ishte shumë mirë. Dhe tani Edi Raman ka bërë shumë masakra për mua, është një nga kriminalët e qytetit Tiranës, jo i vetmi, me shumë bashkëpunëtor. Por ama, pati një ide që është një lagje e Tiranës aty te rruga Qemal Stafa, që të ruhet me shtëpi 2-3 katëshe. Shko kryeministri në fushatën elektorale që i duhet, që ka fol pikërisht për shpërujtjen e kulturës materiale, dhe ju thot atyre, juve ju është bërë një padrejtësi, thot, se ju s'mund ndërtoni këtu. E kupto? Pra, këtu nuk ka vizion, këtu ka vetëm përdorim të asaj të mirës, po është pa mundur deri për të aplikosh vizionin. Tani, minutë shalt. Vizion ka. Tani, shiko pse jam kundër saj. Shiko pse jam. Mal të lutem. Po. Pse unë duhet ta lexoj këtë se ka shumë rëndësi se këta thonë e ke personale e ke kështu. Shiko çka thot ky. Po si mund të thosh kriminal? Si mund të thosh kriminal? Po lërmë tash, lër atë. A më bësh të mbro, s'ka problem. Ma lër mbaroj këtë. Deshë ide apo jo? Është çështje ke etika. A deshë ide? Është çështje ke etika. Po lërmë tash, lërë mos bësh zhurmë, zhurmusin. Kombinimi ekspansionit horizontal me atë vertikal, të mungon maturia, dhurtësia, fatos. Në qoftë se të kanë sjellë do të jash, do të japësh një shembull. Jo, përkundër. Po dëgjoj ide pra, do ide, sepse s'ke thënë asnjë ide gjë tani. Vetëm gjuhë ke bërë. Ti s'ke thënë asnjë ide. Dëgjoj tani pra. Dhe më habit fakti, më vaka se si një i persekutuar apo i vuajtur të tregojë një maturë, të mungesë maturie, dhurtësie. Ndërhyrje pa sensar. Ska lidhje fare. Avokat, çfarë avokat? Dëgjoj, unë kuptova ta, më tash shumë tani, unë kjo është ramën, si s'u bën të kuptonë ata. 2 minutat e fundit prandaj më çfarë ke bërë? Kombinimi ekspansionit horizontal me atë vertikal po prodhon përfitimet maksimale në kurrizë të një mjedisi të pafuqishëm për të regjistruar pa u degraduar, sikurse po ndodh realisht Tiranë.
dhe qytetet tjera shqiptare. Dhe për më tepër, do tentoj të ndodhe akoma më tragjikisht në të ardhmen. Profet ke qenë. Trafiku kaotik është i pranishëm në ndritarët e secilës shtëpi. Pasi numri automobilave nuk varet më vetëm nga sipërfaqja që zën godina, por dhe nga lartësia e tyre. Në këtë mënyrë, mungesa e hapësirës së lëvizjes ka bërë që zona gjithnjë e më të mëdha të qytetit të shndrohen në rrugza, në sheshe të ndyra parkimi, rrugë kalimi makinash, garazhe apo varrezë automjetesh. Me këtë planin këtu që parashikon 25 katëshe në një vend ku ngjitur është më një anë është ngjitur ajo e kasacionit, më anë tjetër këtu, më anë tjetër kisha, kuptoti? Ajo që thot Shkreli është profetike, shkatrimi vini ju dy në ditë debat të vetëm për planin. Tani më thot Shkreli, valla, me këtë është apo me atë? Tani më bëri një pyetje vetëm 1 minutë jap një përgjigje se s'kam kohë, duhet të mbyll. Më fal, Beno. E di që ke qenë i persekutuar i. Jo, s'ka, s'ka rrit me fol dot. Jo, jo, sinqerisht, sepse Beni don kam të bëj pyetje. Edhe më lut mos vinë këtë debat, më tha. Unë nuk do vinë këtë debat, më lut. Një minutë, Shkreli, jam në sekondë. Do të them vetëm diçka. Ai artikull që citohet është bërë në 97. Ka qenë momenti më i keq i Tiranës, që nga 97 deri sot. Po lëmë këtë. Po lëmë ta mbarojmë brenda lartësit apo jo? Po lëmë promocionin. Po lëmë për rrugën. Për vizionin lartësisë, për të ndërprerë ai datën. Ne lexove qet deri në fund. Apo flet kundër shumë katër. Vetëm tre fjali do them. Vetëm tre fjali. Lëmë të them gabim. Atëre. Në Tiranë 97 nuk kishte asnjë rrugë për çarkull. Janë zjeruar një metër rruga. Janë zjeruar në 10 rrugë, janë bërë me shumë korsi. Sa për të bërë një parkim makine? Jo, jo, absolutisht jo. Rruga Durrësit ka korsi pa fund. Rruga e Tiranës ka korsi pa fund. Rruga Durrësit ka korsi, rruga Kombinatit ka korsi. Pra rrugët kanë janë radikalizuar rrugët. Kujt e thotë rrugët më? Rrugët kanë bërë. Po nuk e zgjidh për rrugët. Jo rrugët. Po i marr në radhë më valla, më tha rrugët. Më tha mungesë parkimeve. Ky plan këtu. Ky plan ka dy parkime shumë të mëdha. Njëri është në Po jo, jo, thonë thonë se nuk lejon të ndërtohen parkimet kontoksore. Në Parurinia, do të ecin të pemë të tjera që kanë ngel aty ke parë. Jo, pemë as i pemë nuk ishte, mos apo zot. As i pemë nuk ishte. Flitet për pjesën pas një pemë, ose studio. As i pemë. Ku është Parurinia? Dhe ka 5 vjet. Duket Parurinia. Ka 5 vjet fatos që nuk lejon të bëhet. Nuk duket Parurinia, s'ka problem. Por sepse është aty është ke cepi. Dhe parkimi tjetër është ke sheshi Abdi Rustemi, gjithë në tok. Ju mande një ke pjesa Nën Teresa dhe nuk implementohen këto sepse nuk ecën plani rregullues. U bën 2 vjet që ka ngjenë përsëritare e plan rregullues, sepse paraqyqohet si paraqyqohet këtu. Ai plan duhet bërë pikërisht ashtu. Paraqyqohet valla, se ti the ja, shikoj ky është katrimi. Po si ka mundsi ti, si mund të ngrosh ti gradën? Po ka mundsi. Zoti Biçok. Një minutë. Hajde merr vendime më në KRT me këtë. Ndërkohë që në planin francez ti duhet të kishe lulishtet një herë, pastaj grada qela. Ti e ke të banuar gjithandej edhe për grada qela. Sepse shpresoj. Si ka mundsi? Ku e ke parti? Ku e ke? Ka mundsi të shkoj drejt. Po mos i ka mundsi. Zoti më çon. Zoti më çon. Nuk më çon. Nuk kam. Po nuk ka sa më. Ora vini ti ju do planin unë aty. Ora ju bëj një emision unë juve tek master plan. A ka mundsi? Plus se s'kem diskutuar. Tek më po. Kam se natën e mirë dhe miru pafshin, kërkoj falje zotit Biçoku nuk.